Të nderuar teleshikues, përshëndetje. Nisim emisionin Debatin Channel One. Në nëntor mbushën 70 vjet nga çlirimi i Shqipërisë nga pushtuesit gjatë luftës së dytë botërore. Për diskutuar për këtë, un kam ftuar sot një nga protagonistët më të rëndësishëm të kësaj lufte, është zonja Nexhmie Hoxha. Përshëndetje, mirëserdhët në emisionin Debatin Channel One. Faleminderit. Zonja Hoxha, jo vetëm muajt e fundit, po edhe vitet e fundit është diskutuar shumë për atë që ka ndodhur gjatë luftës së dytë botërore në Shqipëri. Si vjet që 70 vjetori i çlirimit të Shqipërisë nga pushtuesit italian dhe gjerman, debatet janë bërë edhe më të zjarta. Ju si protagoniste e kësaj lufte, cili është vlerësimi juaj personal për këtë luftë? Gjatë luftës nacional-shqiptare që u zhvillua në vendin tonë gjatë luftës dytë botërore, është lufta më e madhe, mendoj, më e organizuar, më e lavdishme në historinë e popullit shqiptar për çlirimin e vendit. Është lufta që realizoi unitetin, arriti unitetin në shkallën më të lartë popullore, për pa dallim feje, krahine dhe ideje, dhe u realizua, kjo u realizua për herë të parë, duke si pas ëndrës së rilindasve tonë të mëdhej, të cilët në gjithë shkrimet e tyre dhe me fjallën poetike kërkoni këtë unitet të popullit shqiptar. Është lufta, si pas mendimit tim, që odhi themelet e para të shtetit të ri në vëndin tonë, shtetit modern, demokratik, popullor. Është lufta që i hapi rrugën dijes dhe përparimit për emancipimin e shoqërisë shqiptare dhe veçanërisht edhe të gruas shqiptare. Këto dhe të tjera vlera të kësaj lufte, mendoj, janë kanë ndikuar në gjithë zhvillimet e pastajme në vendin tonë në vitet e kaluara, bile edhe deri në ditët e sotshme në vendin tonë. Zonja Hoxha, ka disa, janë tre cilësime për atë që ka ndodhur që ne e quajmë luftë nacionale çlirimtare gjatë luftës së dytë botërore. Cilësimi i parë është që ishte një luftë heroike, sepse ne u radhitëm për krah aleancës më të rëndësishme të asaj kohe dhe aleancës fituese. Cilësimi i dytë është që ishte një luftë me element të luftës civile, pra një luftë gjysmë civile, dhe cilësimi i tretë është që ishte një luftë civile. Në këtë relief cilësimesh, mendimi juaj, cili është qëndrimi dhe mendimi juaj pikërisht se keni qenë protagoniste e asaj lufte? Bindja time e patundur në këtë drejtim është që lufta nacionale shqiptare ka qenë një luftë e pastër. Pa asnjë, edhe nuk mund të mendohet ndryshe. Ky është realiteti që ka ekzistuar, realiteti që kam njohur personalisht. Dhe përmbi nuk ka qenë as luftë civile, që krejt civile, as me element. Edhe këtë, kjo është e përcaktuar edhe në protokollet juridike ndërkombëtare, që në një vend ku ka pushtues që është i pushtuar, nuk ka luftë civile, por luftë kundra okupatorit, kundra pushtuese. Përsa i përket atyre që thonë që është lufta nacionale shqiptare, është luftë civile, ato e përmbysin komplet. Kjo bëhet sipas interesave të tyre, sepse duan të mulojnë faktin që ata nuk morën pjesë në luftë, që nuk luftuan. Edhe që e paraqiten këtë se një luftë të huaj, sikur nuk ishte një luftë e shqiptarëve. Për sa i përket disa elemente, për mendimin tim, as elemente të luftës civile nuk ishte. Nuk ishte, se është fakt që, si që thonë edhe, si që thashë në protokollet juridike ndërkombëtare, që
këtu u bë luftë kundra okupatorit, në qofë se elementë ndryshëm shqiptar u bë në parzmore e këtyre reparteve pushtuse. I qoni në pushtusit në qerdet partizane për shumë, edhe morën pjesën në arestime, në pushkatime të këshiltarve e të tjera. Kjo është fakt që nuk është lucidile. Në qofë se kërkojnë element bile, këto mund të kërkojnë pikërisht të këta njerës që bënë, kënë mbështetje e okupatorëve dhe bënë, quan, i qonin ato të vëlezrit e tyre. Edhe, prandaj, as kjo nuk qëndron. Me gjitha të, le të studiojnë e le të nxjerrin. Ky është mendimi tim. Kje luftë e pastër, nacional shtrirëtare. Zënja Hoxha, është një pyetje normale që mund të bëhet juve si protagoniste. Pse vendoset që ju të merrnit pjesë në këtë luftë, në fillim si ilegale në qytet, dhe më pas në formacionet partizane? Ju ishit një vajzë shumë e re, një vajzë që studionit që ishit në shkollë, ishit një vajzë në qytet, jetonit në kryqytet, ishit një vajzë që kishit ëndra si gjitha vajzat e tjera. Çfarë ishte kjo, ky pasion që ju të angazhoheshit në këtë luftë dhe në fillim të ishit si ilegalet, kalonit në ilegalitet duke rrezikuar dhe jetën dhe jo vetëm ju, por edhe shumë vajza dhe djem të rinjtë asaj moshe dhe më pas kalonit në forcat partizane. Fillimisht unë mora pjesë në luftë, mund të them spontanisht dhe vullnetarisht, si gjithë rinia shkollore dhe punëtore në Shqipëri në ato ditë, në ato vite, edhe të më thënë u përfshiva në demonstratët e fuqishme që u zhvilluan në atë kohë, demonstratët që nuk ishin parë asnjëherë në Shqipëri, që zhvilloheshin këtu në Tiranë të paktë ku kam që marrë pjesë, në sheshin Skënderbeg dhe në për rrugë, dhe veçanërisht para pallatit të mbretit Zog, ku kërkonim armë. Dhe në fakt, Amezogu premtoi që do të jepte armë, bile ju premtoi që do jemi i pari unë që do veshë opingat. Kur nesërmen, kjo luftu më që në 4 prilli, këto demonstratat të fuqishme, që të nesërmen kur më 7 prill u pushtua Shqipëria, u shkel toka shqiptare, filluan hynë në Tiranë tanket edhe auto blindat me uturimat e tyre, më thënë, populli rinia dhe populli e panë që mbreti Zog i tratoj, i braktisi, u arratis, duke marrë me vete dhe gjithë sedharit e vëndit. Kjo e zëmëroj i jash zakonishtë rininë, edhe por nga ana tjetër, soli edhe një farë hutimi, si thuash, sepse pushtusit veçanërisht punuan me ethe që të ngullë të zinin rënjë mirë në tokën shqiptare, edhe në shpirtat, në zëmërin, në zemrat e shqiptarve, dhe prandaj bënë çmos duke organizuar aksione, vizita në Itali, që nga fëmijët e vegjël, në nxënësit, të intelektualët, studentë që të kryenin studimin në Itali, edhe shumë forma të tjera. Natyrisht në këtë gjendje, rinia çfarë mundë, unë po them konkretisht për neve, përveç që gjatë kësaj periudhe, deri nga 39-a djerë në 41, rinia bëndi aksionet e dukshme ishin dy demonstrata. Njëra në 7 prill, në përvjetorin e 7 prillit të pushtimit, dhe tjetra në 28 nëndor në ditën e flamurit, i thoshim, e të pavarësisë të vëndit. Kështu që, kurse, unë mund të them si nga eksperienca ime, neve në institut bënim ato aksionet të brëndshme. I lamë të gjitha bisedat letrare që bënim, do flasë më vonë, që bënim në institut,
domethënë, dhe ju futëm aksioneve që ishin shumë të kufizuar ata, edhe u lidhëm me gjitha nxënësit, që meshin pjesë në masë, po thuaj këtë rësisht, edhe në aksione të vogla, për shembull në grisjen e flamurit, me sopata, publikisht aty në mëngjes, me thyerjen e portreteve të Mussolinit që u vunë në çdo klasë, po sidomos kanë qenë të bukura dhe të ecshme, sabotimi i gjithë aksioneve që organizoni, po sidomos e mësimit të fashizmit, të më thënë të doktrinës fashiste. E kishit lëndë veçantë? Ishte në një, jo, po ishte u bërë në një mënyrë të fortë që ata nuk mundën të zhvillonin mësimin e doktrinës fashiste. Për shembull, në klasë vinte mësuesja, edhe gjithë klasa me vizurin i binte, domethënë, bankës, domethënë bënin zhurma të tjera, e utonin, nuk e linin as të fliste, i mbyllin derën fare. Edhe kjo u bë problem që u morën dhe masa për jashtimin në shkolla e dënimet të tjera. Kurse në një kosisht, naturisht në masë, ndihesh një farë, ullje e se si të thashë, fashistët bënë shmos që me rrugë bënë, me gjendën ekonomike ndryshuan, jetën sa punëtore, fshatarësia punonte për rrugët e luftët që i duesh fashistëve. Dhe prandaj, ndihesh nevoje e formimit të një organizme, si të thuash, të një shtabi që të organizonte, të mobilizonte gjithë të forcat të gjalla, që zienin për brënda, por ishin të përqara dhe ndonin një organizim. Në këto kushte u krijua, u themelua Partia Komuniste Shqipërisë, nga bashkimi 4 grupeve komuniste, më 8 nëntor 1921, dhe që nga kjo kohë filloi një punë më organizuar edhe si sabotime, aksione të çdo natyre. Zonja Hoxha, ju keni qenë pjesëmarrëse aktive në jetën ilegale, thash, dhe më pas në qetat partizane, në formacionet partizane. Ju si shumë protagonistë të tjerë keni shkruar kujtime dhe i keni në librat tuaj. Madje janë shumë persona që kanë lënë kujtime të asaj kohe. Unë pothuajse kam lexuar të gjithë kujtimet të personave të shqiptarëve, po edhe të huaj që kanë shkuar për luftën e dytë botërore dhe ato tuaja natyrisht. A ka një episod veçantë që ju nuk u shqitet në mendja për ato që keni kaluar ju personalisht gjatë luftës së dytë botërore? Po, tashi mund të them këtë me qëtë ato që thatë, se pse zgjodha unë ilegalitetin në qytetë. Kjo edhi situash natyrshëm në bazë të kërkesave që ngrinte partia ku unë bëja tashi pjesë dhe isha një nga antaret e kryesore të ditëve të para pas themelimit. Kështu që me themelimin e partisë, filloi aktiviteti ynë, për shembull, u thirë mbledhja e rinis komuniste, që do ishte si një bërtham e rinis. Pas të themelimit partisë komuniste? Pas të shi filloj unë, po flasë një qikë se që nga u gjerë në 39, neve bënim vetë ato aksionet, naturisht në drejtimin e komunistëve. Unë për shumë më isha ngarkuar në Kemal Sapa, po duhet flasë dhe më vonë një qikë, po tjetë nevoja. Pa tjetë. Për punën që duhesh të bënim me grupet, po ishin 3-4 veta, 5 veta me grupet vogle në çdo klasë. Ishte një punë e kufizuar. Edhe mereshim me njohjen e letërsisë në përgjithësi revolucionare. Kurse e tashim pas 41, si ne e ndryshuam edhe lamë gjithë këtë, si të thuash, mbledhje luksi që ishim që mereshim me letërsi dhe filluam të meremi me një punë tjetër. Kurse unë personalisht ashti, si militante kësaj partije të re, fillova të kryej po të detyra që më ngarkonte partia. Edhe dua të them në këtë mes që e para mbledhje e themelimit të rinis komuniste ishte që u bë në 2 javë pas themelimit të partisë, ku unë isha si përfaqësuese e grupit të Shkodrës,
se mereshin dhe aty u bë bashkimi. Pse me grupin e Shkodrës? Unë kam qenë në grupin e Shkodrës. Po pse me ju jetonit në Tiranë? Tiranë edhe prandaj mund të shpjegoj edhe këtë me dy fjalë, që vërtet quhesh grupi i Shkodrës, se ishte marrë me këtë zdef mbala e të tjerë, por në fakt zhvillimi vesh në Tiranë, drejtuar nga Vasil Shanto dhe Qemal Safa. Dhe unë isha antare e këtij grupi, që në 37, kur bëra takimin e parë me Qemalin. Edhe prandaj, mora pjesë në këtë mbledhje në Rinis, në themelimit të Rinis, ku u zgjodh Komiteti Qendror i Rinis prej 5 vetash, me sekretar politik Qemal Stapën dhe sekretar organizativ Nako Spirën. Edhe unë isha një antare, u zgjodhe, e këti komiteti prej 5 vetash. Kjo ishte para. E dyta, po na qik më vonë, u organizua konferenca e parë e partisë për qarkun e Tiranës. O fillon të organizimi që bënte partia. Dhe këtu tashti, unë u thira, merja pjesë si antare e Komitetit Qendror të Rinisë, po që të merë me Rininë, me gruan edhe me shtypin. Do me thënë u zgjodha në detyra tjetër, si thua që më ngarkua ishte si antare e Komitetit Qarkor të Tiranës. Për këtë kam qenë deri në fund sa jam ngarkuar nga Tirana. Këto dy mbledhje, dy ngjarje, bënë që unë të qëndroj në Tiranë. E natyrisht për këtë në nuk vendosnim vetë që të qëndroj në Tiranën, ose shumë vendose prapë partia edhe në atë. Kush ju caktoi? Partia caktonte, po jo se mund të më largonte nga Tirana, se mund të më ngarkonte të shkoj në një rreth tash. Isha në dispozicion, si thua. Mirë po, unë përveç asaj, unë isha banuse e Tiranës dhe pak ditë më vonë, pak muaj, në janar të 22-së, unë u emrova si mësuse në një shkollë fillore në klasën e parë në Tiranë. Kështu që vazhdoja dhe këtë, ku punova si mësuse vetëm 4 muaj. Pse punova vetëm 4 muaj? Se koincidoj që pikërisht në 12 prill, erdhën të më arrestonin, se si duket, unë isha kompromituar në demonstratën e 8 prillit. Të 22-së, që bësh në 8 prillit, në 7 prillit, 7 prillit, edhe si duket kisha rarë në sy atje, edhe erdhën për të më arrestuar. Tashi këtu kam një histori të tërë, kush ishte kjo, qa gjau me këtë moment, se në kjo moment unë ika në shpia dhe ju puta e prande e shënoj, si fillon jeta time si ilegale. Nuk mund të rria më në shpi, edhe u largova në moment. Por po doni mund të përshkruaj qikë se si ndodhi ajo ngjarja, njërë personi që kisha ardhur të më arrestonte, një milic i veshur, natyrisht nga italianët, që i ra derës, ai në fakt ishte qenë njeriu ton, i futur në milicin italiane, gjë që ne e praktikonim për të marrë informacione nga brënda, ishte njeriu i mirë. Dhe ai kishte ardhur jo për të paresuar, por si paralajmërim. Dhe me këtë, ky djali gjëzhaj tim, sipëlla e tim është ai se ka rritur nëna, Skënder Gjuklini, është i njohur pak, edhe u mundua ta bindi atë, thoshte ti si është mundur një shqiptar vjen të arrestosh një vajzë shqiptare etj. Edhe ai bëri sikur u bindi, tha mirë, do iki, do vi prap. Domethënë, në fakt ishte një lajmërim. Mirë, por ne këtë atëherë nuk e dinim. Në dhomë u krijua një panik i madh se shikonim na dritarja që ky kushërin i tim bënte tratativa me të ta mante. Pse do thuash, jo vetëm që isha brënda shpise dhe nuk isha si të ikin në moment, por këllojti që qunditërisht, do më thërë, ne kishim një murgesh, më kishin sjell një murgesh italiane katolike. Drita Kosturi,
kishte lidh, punonte me ta, si duket, në një mision të murgeshave, që punonin në Shqipëri me vajzat për mësonin për qëndizma. Ajo qoftë si antifashiste me agitacionin që bë, po ndoshta edhe për një interes personal, donte të shkoj, iku na e misioni dhe drita më solli mua në shtëpi për një natë dy ne. Kështu që më e madhja ishte që do më gjenin me një italiane aty. Atë i thash nënës që shpejt vishi fustanin tënd, një dhe jepi një shami, edhe asaj i thashë ti mos u ndije i fare, bëju si budallaqe, do të thon edhe mos fol se je shurt me mesë, jo je shurt me mesë. Edhe kështu ndërkohë un, do të thon pastaj iku ai un me një nga obori në obor në aty të fqive, Tirana, se që si që djetë kanë qenë, kanë majtër qëndërim shumë të mirë, dola në rrugën Kemal Stafa, se unë isha në një rrugis të rrugës Saraqve, të i thonë asaj, ose në shira si disnica më vonë, edhe mbeta të mirë, po ishte ko pikërisht në drekë. Në po të ditë, në mbrëmja, unë isha eftuar të marrë pjesën në konsultër e aktivit të partisë vendore, thërshim në i e vëndit, nuk thërshim komptare, që ishte thirur për të bërë një analizët se që është realizuar, se ishin mbaruar dhe konferenzat e qarqeve, që është realizuar deri në atë kohë. Merë një pjesë sekretarët e politikë të partisë, sekretarët organizativë, gjithë komiteti qëndror provizor i partisë, edhe komiteti qëndror i rinis që në çdo rast të këtyre mbledhjeve kombëtare bënte pjesë thirej. Kështu që mirë po unë, gjera tere ku të shkoj, ishte kohë drekës, nuk mund shkoja të ndoj një shoqe. Nese, s'ka rëndësi, shkova të një hale e babaj tip, e prita gjerë në mbrëmje, shkova në shpia e bie vokshit, ku do zhvillohë shumë pledhja, edhe... Diku këtu të stacionit trenit? Po, në fund të rrugës bulevardit, aty, edhe... Kjo është edhe mbledhja që më bëri të një më afër me Enverin, në më thënë, ka një histori të tërë se çfarë zhvillua ato kohë, por se dodi që në këtë moment dola, në 12 prim, dola ilegale. Ilegale. E lash edhe shkollën. Ta shi aty se më kaloi muaj, po të doni se më desha të bëj një parantezë, kur e lash, i ka në shkolla unë për 4 muaj që thash, sepse erdhë të më arrestoni. Natyrisht, unë duhesh të bëja raporte, edhe mora rrogën gjerë në fund të vitit shkollor, sepse edhe paranteza ti më shkëtu për të vërtetua që intelektualet e vëndit ton ishin antifashist të vendosur. Më thënë ishit edhe ilegale dhe rrogën u e jo, atë ko filloj, pas kësaj filloj, kjo më bëri se u shkoja në shkollë, mësuse, për shumë si antare Komitetit Qendror të Rinisë, që ju zhjodha, unë isha, nuk e di është kjo një, unë shkoja në shkollë. Shkoja në shkollë, është tjetër histori, që unë gjithë natën ishim në mledhje, fjallëve, se natën më shumë bërë në mledhje, dhe shkoja në mëngjes, gati më vinte për të fjetur, edhe që të mos shuflia, si të është mos vizite, i ngrija klasën të bënde në një gjë, që të zgjoheshim. Ky ishte momenti më vështirë? Ky është momenti që dola më bëri të dalë ilegale mua. Por këtu paranteza ishte me këtë që dua të theksoj, që unë duhesh të bëja raporte për të marrë rrogën, raporte mjekësore. Ta që janë intelektualë, mjekë, mjarëtimtarë, që mua më dhanë raporte mjekësore për një kohë dhe drejtori shkollës dhe inspektori i arsimit i justifikonte pranë Ministrisë Arsimit dhe u mora rrogën. Ta shi për shumë nga mjekët që asë nuk më njënin mua, ishte atëre mjeku që duhet një mokin, më i famshmi, më i në Tiranë, si mjek ashtu. Ishte një tip shumë një serios, me një staturë dhe më të një impozante, edhe unë
e pa ta njohur, si kur isha pi, por nuk është e më njëjtë ai asve. Pse e bëri ai këtë si pas jush? Ja pra, atë duhet të më pamës të njohur, duke ditur se po jep një raport falsë, si thua, Fals, po? a e bëri këtë, ky, i Petra Qileka ka qenë, a i pneumatolog ishte, po, si do qoftë, edhe Ka edhe firmën. e Irfan, njëherë njëri, njëherë tjetëri, njëherë tjetëri, që e mbajta unë edhe 3 muaj për të marrë rogën. Këtë e të regonë se intelektuale shqiptarë në shumicën e tyre ishin antifashistë, jo komunistë, antifashistë tërë, këto nuk ishin komunistë. Ishin. Edhe bashkëpunonin, ja jepshin për një komuniste, ose nuk kërëdaj, edhe kishin lidhe me... I ke takuar mbas lufte? Këta doktorë, këta mjekët? Kam njohur të tjerë, dhe më thënë Si që ndimonin. kanë ndimuar, se ndimuar dhe vëllantime, ndimuar një shokë të plegosër, të për duhet të them si fakt. Ta shi në konsult, në ato që thej, po do thej më vonë edhe për vështirësi, ja një nga vështirësit, e më dha ishte, kur detyroheshim që mbledhja të ndërpritesh. Sepse vite lajmi që, ja, si që në ndodhi në këtë mbledhin e konsultës, ne kishim punuar gjithë ditën, edhe mu në mbrëmje erdi lajmi që po vëzhgohet shpia. Ne do punonim jo vetëm atë natë, por edhe një ditë tjetër, se ishte të tërë, raportonim për qarqet e tyre. Erdi lajmi që dikush po vërtitet, ka njerëz me të veshur civil, që kanë po vërtitën poshtë lartë rreth shtëpisë, do me thënë ka rënë në sy. Natyrisht, ne nuk mund të neglizhonim një lajmë të tilë, se mund të ishte një para pregatitje për një rrethim, do me thënë kishin informata. Dhe mbledhja u ndërpre, e veri si Zotë Shpije i Tiranë, se ishte sekretar për Tiranë, i shpërndau të tërë, i ikën të tërë, beta unë me bie vokshin, lam një qikdhomën, të vinim të në gjënde që po të vinë dhe kontrol, të mos lënde asë një gjurëm të një mbledhje, se bësh mbledhje, shtroshin gjëra tjera që pregatisës për mbledhje. Dhe mirë po, për mua në fakt, ajo ishte nata e parë e ilegalitetit. Dhe unë isha në fund shumë e prekupuar se ku do vete të flesonte. Kja vështirësia tjetër, do më thënë, e ilegalitetit. Se ku flinte një natë, nuk flinte një tjetër, po unë i kisha dhe herë në parë. Këtë e vuri re e më veri, i tha, hajde me mua, më kërkoj të jipi në bicikletë për para, nëjse unë edhe protestoj, bërë shpetë, tha, se po vjen dalim qarkullimi, tha, me Kishin këtë seriozitet orarin kështu, këto? po mirë, po bukura, ishte veshur si punëtor, me kasketë, me ato veglat, me telat e kështu të varë, unë si sinjorin që do të shojë më poshtë atje që isha veshur, edhe më qojë në shpinë e një miku të ti, trektar, antifashist, Surja Selvo, ishte pra në centralit e elektrik, ka shi shkollës Kemal Stafaja, një shpi, një kaqe, me një derë jashtë, bile drejte në rrugë. Aty unë kalova natën e parë të ilegalitetin, edhe fjeta me të fejuarën e ti, Bibika i Qovani, të nesme, pasaj prapë kishtë e përsi, se shkuam, se do vazhdojnë të mle, dhe u dha të shkojmë në shpinë, pullun të mistomanës, atë nga rruga Bardhull. Mirë, po duke u futur unë gratë, ose shokët, disa shokë veshur me Bërsalin, me të tjerë punëtorë, ra në sy të njerëzve në rreth e rrotës. Edhe u ndërprerë, nuk filloj fare mbledhja. Pesë dhjetë fakte dhe foto për Nexhmia Hoxhën. 1. Nexhmia Hoxha është bashkëshortja Enver Hoxhës, njeriu që drejtoi Shqipërinë që nga viti 1944 deri kur vdiq me 11 prill 1985. 2. Nexhmia Hoxha ka lindur me 8 shkurt 1921 në manastir dhe është 93 vjeç e 6 muaj. 3. Nexhmia Hoxha është nga Dibra e Madhe dhe mbiemri i vajzërisë ishte Xhuglini. 4. Prindërit e Nexhmia Hoxhës ishin Naxhie dhe Teofik Xhuglini dhe kishte një vëlla fëmijën. 5. Me vitin 1928, familja e saj u shpërngul nga Dibra në Tiranë, ku jetoi gjatë gjithë kohës. 6. Sipas Nexhmia Hoxhës, familja e saj erdhi si refugjate nga Dibra në Tiranë për arsye sociale dhe ekonomike. 7.
Nexhmia Hoxha aktualisht jeton në banesën e vajzës së saj, në lagjen Laplak të Tiranës. 8. Nga vitin 1945 deri në vitin 1991, ajo bashkë me familjen ka jetuar në atë që quhet atëherë bloku i Udhëheqjes. 9. Nexhmia Hoxha martua me Enver Hoxhën me 1 janar 1945, pas lidhjes së tyre gjatë luftës. 10. Nexhmia Hoxha ka 3 fëmijë, 2 djem dhe 1 vajzë, 5 nipër, 2 mbesa, 3 stërnipër dhe 4 stërmbesa. 11. Nexhmia Hoxha në vitet 60 ndoqi me korrespondencë studimet e larta në Universitetin Shtetëror të Tiranës, degën histori letërsi. 12. Nexhmia Hoxha kreu si shkollë të mesme Institutin Femëror Nëna Mbretëresh në Tiranë. 13. Aktiviteti Nexhmia Hoxhës ndahet në 3 periudha gjatë gjithë jetës së saj. 14. Aktiviteti i parë është ai gjatë luftës së dytë botërore, si aktiviste e lëvizjes dhe e Partisë Komuniste. 15. Aktiviteti i dytë është ai pas luftës së dytë botërore, deri në vitin 1990, si drejtues e disa institucioneve pranë Komitetit Qendror të PPSH-s. 16. Pas vitit 1991 e deri më sot, Nexhmia Hoxha nuk ka pasur ndonjë angazhim. 17. Nexhmia Hoxha është një nga personazhet më të rëndësishme të luftës së dytë botërore në Shqipëri. 18. Nexhmia Hoxha ka qenë protagoniste dhe aktore kryesore në shumë ngjarje të asaj kohe. 19. Ajo ka marrë pjesë në mbledhjen themeluese të Rinisë Komuniste të Shqipërisë, Forumi Rinori i Partisë Komuniste. 20. Në këtë mbledhje të zhvilluar në ilegalitet në Tiranë me 22 dhe 23 nëntor të vitit 1941, Nexhmia Hoxha u zgjodh antare në Komitetin Qendror të Rinisë Komuniste, ku ngarkua të punoj me rinin dhe u zgjodh sekretari qarkori. 21. Dërbashkëpunëtorët më të afërt e Nexhmia Hoxhës gjatë ilegalitetit kanë qënë Qemal Stafa, Mihal Duri, Vojo Kushi, të tre u vranë gjatë luftës. 22. Nexhmia Hoxha ka qënë delegate në konferencën e Pezës, në konferencën e Labinotit, si dhe në kongresin e Përmetit. 23. Nexhmia Hoxha ka qënë antare e Komitetit Qendror të Partisë Komuniste Shqiptare, që në vitin 1945. 24. Nexhmia Hoxha ka qenë presidente e Bashkimit të Grave Antifashiste të Shqipërisë. 25. Gjatë luftës, Nexhmia Hoxha ka qëndruar si ilegale në qytetin e Tiranës. Nexhmia Hoxha ka qenë një nga drejtuesit e gazetës Kushtrimi i Lirisë, organ i Rinisë Antifashiste. 27. Në mars të vitit 1944, Nexhmia Hoxha largohet nga Tirana dhe jeta ilegale dhe radhitet në formacionet partizane. 28. Nexhmia Hoxha ka qenë një nga organizatorët e Kongresit të Rinisë Antifashiste në Helmës të Skraparit, kur morën pjesë 600 delegat nga gjithë vendi. 29. Nexhmia Hoxha ka qenë një nga organizatorët e Kongresit të Bashkimit të Grave Antifashiste të Shqipërisë, që u mbajt në Berat. 30. Gjatë aktivitetit të dytë të saj, nga vitin 1945 deri në vitin 1991, Nexhmia Hoxha ka qenë deputete në legjislaturat. 31. Nga vitin 1945 deri në vitin 1991, Nexhmia Hoxha mbajti disa detyra të rëndësishme dhe me shumë ndikim në jetën e vendit. 32. Nexhmia Hoxha ka qenë drejtoreshe drejtorisë së propagandës për arsimin dhe kulturën në Komitetin Qendror të PPSH-s. 33. Nga vitin 1966 deri në vitin 1991, Nexhmia Hoxha ishte drejtoreshe e Institutit të Studimeve Marksiste-Leniniste pranë Komitetit Qendror të PPSH-s. 34. Nga vitin 1986 deri në vitin 1991, Nexhmia Hoxha ka qenë kryetare e Frontit Demokratik.
35. Nexhmia Hoxha është dekoruar 13 herë nga institucionet e shtetit komunist për aktivitetin e saj. 36. Ajo mban urdhin hero i punës socialiste, një nga urdhrat më të rëndësishëm të sistemit komunist. 37. Për Nexhmia Hoxhën janë lëshuar dy urdhër arreste gjatë jetës së saj. 38. Herën e parë me 13 tetor 1942, e dënuar në mungesë nga gjykata, me 14 vjet burg e 6 muaj, por urdhri nuk u ekzekutua. 39. Ajo u akuzua në atë kohë nga Gjendarmeria e Tiranës, si komuniste e rrezikshme dhe pjesë e grupeve që kërkonin të shkaktonin anarki në vend. 40. Në këtë listë ishin edhe 86 persona të tjerë, mes tyre dhe Enver Hoxha, Vesil Shanto, Kajo Kalafili, Mustafa Kaçaçi e të tjerë. 41. Herën e fundit në Nexhmia Hoxha u arrestua me 4 vjetor 1991 dhe u akuzua nga prokuroria për abuzime të fondeve gjatë sistemit komunist. 42. Nexhmia Hoxha u dënua me 9 vjet burg nga gjykata e Tiranës dhe më pas nga gjykata e apelit me 11 vite burg. 43. Nexhmia Hoxha u lirua në janar të vitit 1997. 44. Pas vitit 1991, Nexhmia Hoxha nuk ka marrë pjesë në asnjë aktivitet përkujtimor të ngjarjeve të luftës së dytë botërore. 45. Pas zhvarrosjes së eshtrave të Enver Hoxhës, mërmëri i varrit të tij është vendosur në memorialin e ushtarakëve anglezë të vrerë gjatë luftës në Shqipëri. 46. Pas vitit 1991, Nexhmia Hoxha ka dhënë disa intervista për media shqiptare dhe të huaj. 47. Nexhmia Hoxha nuk ka ndryshuar asnjë mendim nga ato që ka shprehur dhe më parë, lidhur me ngjarjet e luftës së dytë botërore. 48. Nexhmia Hoxha ka botuar 5 libra, me kujtime nga jeta e saj gjatë luftës së dytë botërore, gjatë sistemit komunist, por edhe për ngjarje pas vitit 1990 në Shqipëri. 49. Në librat e publikuar, ajo ka dhënë versionin e saj për ngjarje të rëndësishme gjatë luftës së dytë botërore, por dhe gjatë sistemit komunist në Shqipëri. 50. Në librat e saj, ajo është prerur për shumë nga vendimet e rëndësishme që ka marrë bashorti i saj Enver Hoxha gjatë sistemit komunist. Zonja Hoxha, shumë interesante është kjo që ju na treguat, po sot kur dëgjojmë ne brezit tjetër apo dhe më të rinj, i bëjnë disa gjëra përshtypje. Çfarë ishte për një vajzë si ju vetëm 20 vjeç që të bënte këto gjëra? Çfarë ju thoshte babai dhe nëna juaj? Çfarë ju thoshte vllai, njerëzit e afër që kjo vajzë ikën papritur nga shtëpia edhe angazhohet me rezistencën ndaj pushtuesve? A nuk ishte kjo një herezi për më tepër që ishit një vajzë, se mund të kuptojmë sot brezi që një djalë mund ta bënte këtë, dhe prapë ishte rrezikshme, prapë ishte një gjë e jashtëzakonshme, po që këtë ta bënte një vajzë në vitin 1940, një vajzë vetëm 20 vjeçë, a ju thoshte njëri, juve zonjë, a jeni mirë nga mendja? Unë dua të shpjegoj pikërisht për këtë transformim të madh që ndodhi në mentalitetin e njerëzve, të qyk nga prindrit e mi, që më donin të më mulonin në qarqaf që në 12 vjeç, më rova filloren edhe ishte që duhet të... 12 vjeç? Unë vetë, mësusja, e të tim për në presion bi prindrit e mi që unë të vazhdoj e shkollët. Dhe më në fund, se dilja dhe mirë, më në fund të e fitova këtë të drejtë për të vazhduar studimet në shkollën që pastaj u quajt institut, në fillim në Infrashi ishte, edhe në shkollën institutin femror të Tiranës. Nëna Mbretëreshë? Dhe unë, po, Nëna Mbretëreshë quesh në fillim, po. Edhe unë këtu, ja, të kapët mos hynë të tjera, dhe më thënë, pikrish për këtë gjë i përgjërohëm, si të është luftës nacionës shqimtare, sa jo soli një përmbysje në jetën time, edhe të vajzave shqiptare. Më thënë, mua njerë personalisht më bëri kjo që jam. Po unë më pashtë e prindrit e mi që donin të më mbulon me qashaf,
Ata o vetë, pastaj u internuan, u bën shok të mi, bashkë luftëtar, shpinë e tyre 7 herë u kontrolua shpia në mungesën time dhe për shkaktimi, e shumë të tjera që mund t'i tregojmë po të më vonë. Kam frikë se futem në rrugica kështu edhe mbetem. Ato 5 vjet kanë qenë luftë, kanë qenë 5 vjet, 5 vjet pushime. Unë personalisht me gjithë që do t'i tregoj shumë fakte, shumë ngjarje të tilla që janë interesante për mua, për po e kisha te kjo sepse që për jerom si thash luftë sa shëngjem bëri ashtu se ndryshoi ti kret jetën time të pasaj vështësi, a ishte vështësi, qa thoni mere me mund, ne ishim në ndeshje ditë për ditë me këtë mentalitet. Oh. Unë, si që thash me prindrit e shemi, aqë më shumë të rrethit të krahinave të përcaktuar, si Dibra, makar edhe rrethit i rarë, por ne këtu pasaj bëllë një mjë punë që, si thua, shka vlerat e saje, punon në shtëpi më shtëpi. Për shembull unë vetë kur isha edhe në Dibër, shkoja në për shtëpia, domethënë i thosha që ja, unë Dibrane jam, domethënë edhe i meshim edhe në besën neve. E përdorja këtë të besën. Të gjithë e përdorim si ashtu. Domethënë shkonim në të njohur ose kishte një njohje babai i saj. Ja mua më ka lënë babai i tij, pse se lë vajzën. Dhe jo vetëm kaq them unë, kjo puna tonë, por kjo tregoi edhe patriotizmin e vetë popullit në rënjë, si të thuash, që për hak të atetarizmit, të çlirimit, ai bënte gjeste, akte, ndërmete, edhe rufthote, edhe e jepte vajzën, si të thuash, pa rinia tjetër nuk ishte as si pengese. Pra ndaj, dhe më thënë, u bë kjo përmbysje në emancipimin. A kishit frikë në e keni pasur në njërë frikë? Po, frikar je ditë për ditë, në zhdo, për shumë lidur me atë që ke të ilegalitetit. Ilegali në ndryshim me partizanën me në malë, ka këtë që në çdo qas është në rrezik. Edhe natën, edhe ditën, edhe kur flë. Se nuk dihet që të ndalon në rrugë, të më thënë të vjen në shtëpi të arreston, të vjen natën të rrethon si që kanë gjarë dhe bën ato epopet e lavdishme të herojve të tre shkurt të Shkodrës e tjera tjera. Edhe prandaj frikë ka, po nuk e di se pse, kur e mendoj, të them të drejtën, nuk mund të them se kisha frikë, po nuk na ashtu. Ishim krejt të mobilizuar, si thua, grill. E qonim normale. Meshim masa, pastaj është tjetër gjë. Ajo e masa. Zonja Hoxha, ju keni njohur shumë protagonistë të tjerë, të cilët sot nuk jetojnë më, por që janë personazhe shumë të rëndësishëm të historisë asaj periudhe. Si keni njohur ju disa figura si Qemal Stafa, Mihal Duri, Vojo Kushi, që në një forma për një tjetër kanë qenë heronjt e asaj lufte? Tashi unë jam njohur me këta dhe me shumë të tjerë. Me Vasilin dhe Qemalin jam njohur që në 37, kur unë futa në grupin komunistë. Dhe unë shkoja lirisht në shpinë, se ishin dhe këto rrethana, nuk ishte e thjesht ajo që thej që një vajzë shkonte në përshpia, ose ti ikte në familja. Unë shkoja shpesh, se kisha motërën e Vasilit e kisha shoqe klase. Dhe atje gjeja Qemali. Jo vetëm që Qemali një kosish ishte edukatori i grupit tonë të shoqeve, kështu që e njëja. Duhet të them nga dy gjëra me që pyetët, nërmet Vasilit dhe Qemalit kishte një lidhje të jashtëzakonshme, respekti reciprok, dashurie reciproke, ai si më i moshuar dhe punëtor, kurse Qemali i ri edhe po, edhe me natyra të ndryshme, krejt natyre të ndryshme. Vasili i qetë, i heshtur, të më thënë, e shikonte me një buzëqeshje, shpërthimet rinore të Qemalit, i cili nuk rinde dot në një vënd ullur, dhe më thënë, por shpërthente në ato të rinis, dhe më thënë, duve të rinis, qoftë në debat politik, qoftë edhe në shakara tjere si, që ishte i njohur. Dhe Vasili e shikonte me knajsi të madhe. Pastaj, ja, edhe Bojën e kam njohur pak, më pak. Vojë Kushin. Vojë Kushin e kam njohur gjatë
kohë që unë isha antare qarkori të Tiranës, të partijës të Tiranës, edhe bojo ishte antar për njësitet guerile. Do me thënë në mbledhje më shumë, ose në janë në një bazë ilegaliteti. Dhe pas kë ishte me një trup të masa e më quajtur Tarzan, po krejt në kundërshtim me pamjen e tij të vërtetë, me symboqeli i qetë, i butë, pjallë pak, por zhivë, si të thuash, në aksione. Edhe nuk ishte rastit që ishte përgjegjës për një sitet guerile, Gjersa Ura. Edhe kam qenë, kam ndjekur atë zhvillimin e luftimeve, nga lartë natyrisht nga zhurma, edhe një dhimje tjetër në ato që kemi ndjerë neve, mbështisit, dhe është edhe kjo lajmi i vdekjes të i vrasjes, i fundit të tyre shokve që ndosha, atë natë ke qenë një natë më përpara në mbledhje, ose për shumë me misomanën, atë natë neve punuam edhe pastaj bëm muabete, qeshëm, dëgjua muzikë, a i iku në mëngjese nuk priste të hapesh mirë dalim qarkullimi, se vazhdon të gjerë në 6 të mëngjezit, sa do që ne e mbajtëm, thoshe prit, prit akoma, a i do të shkonte me doma o shpesë se do të merte një makinë shkrimi për shtypit. Edhe aty u vraj në aksion. Ishte shumë e vështirë kjo, kur e ndëgjoja një gjithë tjë. Ose që mali u vraj një dy net, para se, një dy dit, para se të i kishim qenë në mbledhje, me rinin të qarkut, për qarkun e Tiranës. Dy dit pas i ishit në mbledhje? Ishim në mbledhje në rrugën Ali, Kalme, Ali Demi, aty në shtëpin 66 të ishim neve. 66. Edhe me që atje ishte krejt në rruga e dhoma, kështu komunikonte me rrugë, kalonin patrullat. Me, edhe ishi shumë të shqetësuar leja, qent me lejet e tyre. Kjo natyrisht gjithë një nga vinde në bështirësi, se thoshim diçka, po afro dhe zdim ishin në të kaluar, apo mund të trokisin edhe në derë. Dhe me që ishin të ri ata më shumë, po vetë që mali ishte i gjikos ishte i ri, ka qenë një vjetë më ashtu. A ishte 20, ose unë 21, por qarkoni të tiranë ishin edhe më të reja, edhe për të dhe një qikë zomër, duhet të them që ishte edhe në ana psikologike njeri, sikur ishte shumë jashtëzakonisht i pjekur, përveç inteligjencës së tij të jashtëzakonshme. Edhe ju tha atyre që s'ka që tha do vi dita që do të çlirohet voti tha, dhe neve kështu si që jemi tha do të dalim në bulevard, krapë, krasa, do këndojmë, dhe do bërtasim, do thonë njerëzit që janë këto të çmendur, a që na bën tha. Do më thënë, e faktu me një vetëm që të ngrinë të moralin. Në fakt është diskutuar shumë, Zojnë, për këtë që përmëndët ju për Kemal Stafën. Dhe ju keni dhënë opinionet tuaja, unë i kam lexuar dhe i kam ndjekur, po a mund t'jepit me një fjali atë që quhet si variant që sigur Kemal Stafa vrau veten? As mund të mendohet ajo. As mund të mendohet. Ai s'kish pse të vërisë veten, domethënë ai u mundua të ikë, të shpëtoj. Kemali edhe në këtë rast, me që zot në gojë, më thë edhe në këtë rast tregoi atë edukatën e ti, shpirtin e ti të një intelektuali, të një fisniku, si të një shpirt fisniku. Dhe më thënë se për të shpëtu, a ju vonua për shpëtua shoqet. Dhe më thënë që të linë të mundësi që të largoheshin dy shoqe ishin atje prezente. Edhe kurse Kristo Themelko, një punëtore dhe i ashpër, i fort, a i pa qau për vete, si thuash, edhe nuk u interesu asë për Kemalin, asë për shoqet. Ky u vonua pak, edhe mori, a i luftoj gjerë në fund sa kishte patlakja, kur le si u quani në atere. Edhe në këngën. Do të thonë ju nuk dyshoni fare edhe për një konspiracion të asaj që Kemal Stafa ishte aty? Si, për një. Do të thonë që dikush mund të ketë treguar? Jo, dikush mund të ketë treguar, kompromituar për shpinë, për Kemalin konkretisht jo, po për shpinë po. Për shpinë po. Okej. Okay. Zonjë, edhe ne sot zbulojmë një gjë apo një gjevajir të vjetër të kohës luftës, se nuk janë vetëm ato që shikojmë në prostendat e muzeut.
Un kam këtu gazetën Zëri i Popullit të vitit 1923. Ju mund ta shikoni, meqë ju përmendët që merreshit edhe me propagandën, edhe me shtypin. Kjo është numri 11-12, është me të vërtetë një ekzemplar i rrallë, original, ju mund ta shikoni. Po. Tamam, kështu ta shik ti ke këtë kopje në që bëshin në makinë me letër dylli i thoshim neve, edhe pastaj në ciklostil bëshin kopjet. Pastaj zëri. Kësh kopja e parë. Kopja e parë ose kopjet e para një derisa neve arritëm pastaj që të botonim këto në shtypshonjë, domethënë u futën edhe ose i kemi marrë pjesë në shtypshonjë dhe kishim shtypshonjën tonë, jo këto ciklostile në mënyrë krejt primitive. Por në me ashtu, dhe ato pas e shpërndashin këshu. Unë në këtë zërin e popullit nuk kam shkruar, nuk kam. Nuk e shkruar? Jo, nuk kam. Ku keni shkruar ju? Unë të shi, ndërko, kam qërë redaktore bile kryesore, se krye redaktor ka qenë Nako, i kushtrimit të lirisë. A, po unë e kam dhe i kushtrimit të lirisë. Isha redaktore, po me që Nako ishte i angazhuar dhe me partinë, po thuj kam bërë krye redaktore. E kushtrimit të lirisë? E kushtrimit të lirisë. Atëre të kësaj? Kam bërë shumë shkrime, shkrime artiku, gjërat tjera. A keni në i shkrimat të? Patkesisht nuk kam asë një kopje, nuk kam rrujtë. Ja, kjo është një kopje originale. Dhe u më nëzjerë malin, po të o. Po, shkruanim kështu. Edhe këtu një sindim për të qofë për zëri. Keni angazhim të kjo numër i kushtrimit liris? Jo, të kjo numër të shinduet kush për matja nuk e di. Se nuk shodhim shumë mirë të shi. Por nuk mund të them, po kam shkrime. Edhe i kam dhe tekstet, por kam dhe trakte. Sidomos botoj edhe trakte. Kam bërë një 2-3 trakte të rinisur në emër të Komiteti Qendror të Rinis, po dua të përmend vetëm njërën që kam pas në shtëpi, e duhet t'i ndikoj në ato dosjet e mia që kam nga dhoma tjetër, por nuk isha kohë dhe mundësi ta kërkoj atë shi, që e me ndorë shkrimin tim, edhe e kam ruajtur për arsye se aty ka bërë redaktimet e veta Shefqet Musaraj. Dhe më thënë shkripta që ishte aktiv për shtypin e partis njerë nga më aktivët, edhe më i zoti, më profesional, bile në këtë drejtim, si për zërës edhe kushtrimin e lirisa. Edhe e ruaja me shumë dashuri, bile prandaj kisha një loj nostalgie edhe më vind e keqa i nuk po përmëndesh, se përveç saj e shkrujt e ka bërë ato të famshmen epopeën e balit, të më thënë që nuk ka shoqa, jo, shumë e bukurës. Por aji, përveç, desha të them këtë të zëri popullit, që mund të interesoj. Këtu tre veta ishin më kryesore që mbanin zërin e popullit. Ishte Enveri, Nakua dhe Ymer Dishnica. Kush është Bardho? Bardho është Ymer Dishnica. Ymer Dishnica? Nako nuk e di me se shkruat e deti, apo me se emre nuk përdorishin. Enveri do shta malo, shpatir, nuk e di, të them, nuk ma i mëllë. Edhe të shi Enveri ishte shkruat e në një forë ishte një polemisti therës, si të thuashe, i pa më shirëshëm në kritika, në demaskim të kundështarve, tanët, armiqë atere bashkëpuntore të fashizmit, më thonë, gjitha. Edhe ishtë në ti në moment i ullë të shkruaj sa bëni në një marëzia jo, ato. Pasaj polemist i mpreti ishte në Kospiro me ato shkrimet e ti, gjëra më të shkutra, më dhe shu edhe ka qënë një nga ato kresore. Pra ndaj Nako, dhe bo e them këtu të shi se më kaloj atje, që në Komitetin Qendror, ato në fillim ishte Enveri si sekretari i Tiranës, kur në konferencën e parë, dhe u la në Tiranë, edhe ishte i vetmi që u ngarkua dhe me shtypin qëndror, me lidhet me rrethet, gjë që kjo pasa i dha shkas që më vonë në mars të 23 u zjo sekretari përgjishëm, se filloj të ngrisë se si intelektual ishte i vetmi, përveç që Malstava që dhe i u la në Tiranë me Rininë, të tjerët ishin në se vetëm ata mund të përballonin punën me nacionalistët, ja të shkruanin, kurse tjerë si punëtor që nga Koçizozi, Tukjakova, ose Kriso Themelko, ishin punëtor ata.
edhe këto u shpërndarë në përqarqe tjera për organizimin e partisë. Na Kospiro dhe Imelda Shnica janë kooptuar më vonë, edhe pikërisht në Tiranë për të marrë me shtypit. Gjë që ka shkruar në këtë. Në fakt kam dhe një xhevair tjetër të fundit. Xhevair, domethënë po i quaj aktiviteti të luftës. Për mua janë xhevair, po janë. Jo, është. Janë edhe për Zonja Hoxha. Medi Beu e mpreu bajonetën kundra nesh. Le ta provoj. Pater Antoni na ftoi që të ulim armët. Le të shpresoj. Balli kombëtar kërkon të na çfaros. Le të vi. Ne jemi në këmb, jemi një dhe vendimi ynë është i prem. Të marshojmë mbi bajonetat tuaja të armikut. Të vaditim me gjakun ton rrugën e Shqipërisë të lirë demokratike popullore, atë rrugë që na diktojnë nga varret dëshmorët tan. 17 kallënuar 1144 Bashkimi i Rinisë Antifashiste Popullore Shqiptare. Ky është një trakt i hequr nga një shtyllë që komunistët, të rinj komunistë e kanë shpërndar ato ditë në Tiranë dhe Medi Beu është për kryeministin e asaj kohe Medi Frashëri. A ju kujtojnë gjë ky trakt? Tash të them se më mend mirë. Nuk e marr. Të them, po unë kam bërë dhe të tillë edhe kur janë mbra shokët për shumë, kam bërë. Pikërisht këto janë, nuk e maj, mund të jetë edhe një tjetër, nuk them. Pse të them? Qartë, qartë. Po ju kam bërë 2-3 trakte. Edhe shkrimë, tashi neve bënim unë si që kam qëndruar në Tiranë dhe që merresh edhe unë me shtypin, jo vetëm të rinisë, kursimin e lirisë, po me shtypin e partisë. Për shembull, partia në atë kohë nxirrte një buletin ditor. Ditor, çdo ditë, ja kështu prapë me ciklostil, që ku ishin lajmet lidhur me zhvillimet në frontet, gjithë frontet. Edhe në këtë mes, qoftë unë, dhe shok të tjerë intelektual që ndinin gjuhë të huaja, ndiqnim Moskën, i si Moskou në frëngjisht, ose në rusisht nuk dinim atëre, ai që Levitani, i famshmi speaker i Moskës i luftës, dhe më thënë me atë, e ndiqnim në gjdo natë, në ora 10, jepesh lajmi nga Moska, shok të tjerë ndiqnin BBC-në, unë BBC-në ndiqja dhe unë në Shqipë, se jep dhe emision në Shqipë. Luan Omari, për shumë lëshmare, e të tjerë, dhe këto lajme i mblisnim neve, edhe i shkronim në këtë buletin. Pastaj bënim dhe neve në një skiq, këshu, skeq, si thosh, demaskus për në një gjë tjetër. Po ishte buletin. Ndash, shdo më njës në përdyqane, në shpia, këtë ndanin ata të vegjit, debatikat që theshën pionerët të rritë që ishë gjashtë zakonisht aktiv në këtë drejti. Qoftë dhe për zëri, që qonë futeshin në përdyqane, bile lëshonim ato, këto buletin. Kjo, një buletin. Po, dua të them këtu për shumë, e mberi përshkruar në letra që i kam, ja, të të ashu. Dhe thështë, na bëdë kritikonte, thështë, që janë ato simite që bëni, thështë. Më thëmë, bini me ashu, thështë, ato nuk në luftojnë me pa buta. Janë të buta, këshu e kështë fjallë? E, da të kuptim, po, me, edhe të zbet të buta, po. Edhe se bini forca e ton nuk na luftojnë me pamuk. Atëri bie kam në letër. Kjo këtu i bie që duhet të ketë mbas kritikës së Enverit se shumë e fortë më dukesh kjo këtu. Po kështu ishin. Bile o diem rëmbeni pushtët ja vdekja liri shumë e fortë. Jo, jo, po ajo një herë ka qenë e vazhdueshme dhe në këmbë, në këngë, që këndosh nga Joni është Kemal Stafa, Vojë Kushi, Perlatri Xhepi, Margarita Tutulani, tanët janë të gjithë se si numërojmë dot tanët dhe askujt tjetër. Është hyni gjaku tyre, është jona lavdia e tyre. E ja, këtë e mbaj më të ndi shka. E, dhe më thënë, kjo më bje në sy një qik. Ja më kujtoj ndi shka. Sepse më, jo, jo, më kujtoj ndi shka, ja. Sepse ta që kur vrit është dikush në shumë të tanë. Jo, këtë po. Kjo është jota? Kjo më kujtojt. Kjo është jota, ja? Dhe më thënë, me këtë që the, më kujtoj. E shikon zonjë edhe ne brezit tjetër gjejmë në një gjë nga lufta, nuk kanë ngelur vetëm në arkivat tuaja. Mirë, gëzohem shumë. Po ju zonja Hoxha vetë, si një njeri që keni ruajtur shumë nga arkiva, mund të tregoni diçka të veçantë nga... Nga lufta unë kam ruajtur vetëm letrat e Enverit që më ka dërguar mua, janë 13 copë këto, dhe unë i kam fshehur në një dysheme të një familje që ishte baza e jonë, ishte nga to, jo me parket, po me drasa. Me drasa, dhe ishte drasa. Edhe kam shëvrat, edhe këshu kanë shpëtuar të.
kurse letrat e mija që i dërgoj e mbedit, përgjigje dhe komunikonim, do më thënë, ato nuk janë mbajtur, sepse gjatë operacionit, që të ndihmit atë tjetër operacioneve të armikët, nga lëvizje që bënd, ka qenë një kohë që ato, jo vetëm letrat e mija, po dokumentat e mbedit e ashtu e shtabit që ishin, të komitet qëndror të themi, që të mos rrezikoshin se nuk i ashtu i futën në qypa kështu të atyre raketave që kishin të luftët, edhe i groposën në një vend. Po s'ka mundi. Edhe e kanë humbur nuk u gjet më. Ju i keni ruajtur ato tenverit? Duhet të po mirë, ja, banim shakara, pastaj thosha gjithnjë, shiko, unë ti kam ruajtur në kushtet e ilegalitetit. Po ishin këto rrethana, se kështu groposën dhe Floriti që kishin shtabi, që ishin dhënë nga mbledhur këtu ose ndërzuar dhe në aleatët, edhe nuk u gjetën më ata. Ishin groposën në një pyll, gjoja mbajtën mënte dhe drurin e tjera tjera. Pasë punuam shëtarë. Flori? Flori? Po, po, Flori. Sa ishe sasit? Nuk e di unë, nuk ishe, po ishin se jepshin në gjatë. Dhe nuk u gjetë? Nuk u gjetë. Për në cilin vend ishte groposur? Andaj në pyjet e Elbasanit. Në pyjet e Elbasanit? Po. Edhe u dërgua Sami Bahodhi, një tjetër, që kërkuan kërkoa, po ndoshe kishin punuar dhe fshatarët e kishin gjetur, marë, nuk e gjetën, ose nuk orientonin dot, pëse pyllej me shumë dru. Kjo është ashtë nga këto 13 letra, ja, sa u bën 70 e ca vite, se jo, ja të ashtë janë të 23 në përgjësi këto, e kam na 22 gjerë në 24 letra e fundit. Sa letra janë? 13. 13. Tashi, unë ka mundur ja të ruetur në kushte. Ja i kam. Edhe duhe, po themi një ashtu karakteristik, shumë letra janë pa data. Ja i ka shpëtuar e mverit ashtu, pa data. Pa data. Edhe sidomos pa që bëndi ku nga i ka shojtër. Unë tashi në këto shënime që i kam futur këtu brënda, kam gjetur datën në bazë të ngjarjeve. Edhe të e kam shënuar që ja kam lidhur Zhoshu. Tash konkretisht ja një et ashtu. Mund t'ja tregojmë kamerës. Ja e kam, këto i kam bërë këtu pas kurrë, pas shlirimit. Shikoje se karakteristika letrës. Tash ajo 70 e ca vjet, letra është vjetruar dhe shkrimi është bëhur pa. Po shiko që atëhere ka qenë e thyer ashtu dhe pak e ndotur, e nxirë nga prapa, sepse këto palosër se asë që ishte palosër dhe e vinin o në këpu se kanë vë në një vënd tjetër, në dojnë qep, ashtu edhe ka marë formë jo. Edhe kështu kalon të ajo posto bloqet, kurjeri që në silë të neve në Tiranë. Zonjë, këto letrat që të dërgonte Enveri, se ju ishit lidhur atë, ishit fijuar me Enverin. Këto janë letra vetëm intime, apo të përzjera intime dhe jo, aty ka shumë gjera për punë. Se Enveri më shkruan të më jep të porosi, më bën të këshu, në më thënë, por janë letrat intime. Lezoj e dy reshtat e fundit i lezon do. E dashura në Xhmije, 7 tetor 1924. Letra jo të më gëzoj pa masë. Që t'ju gëzoj dhe e lumtur, kam punuar, që ke punuar, edhe po jep rezultate, e shumë e vështirë. Shumë e vështirë. Jo, jo, unë lezoj, po vetëm se unë shoh shumë keq tashi. Nëse më kallën e, do më thënë të mamë, jam shumë që je e gëzuar dhe e lumtur me punën që bënë, kështu të ndua unë. Më thënë, tashi, nga ana tjetër, unë kam në letër edhe ka shumë kritika që më bënë në përpunën, edhe i themile ashtu që pse se në njerë më duke shenë të pa drejta, si që nuk është kollaj të pranosh kritikën, po, thështë pse unë më shumë më bje mua, a i kishe frikë, se isha shumë e rehun, edhe ndoshta në fillim, neve nuk arritëm edhe të njihemi shumë, por
mendonte se mos më rritë shmendja dhe shkruan te për shembull kanë qenë raste që unë mesha funksione jo të vogla. Për shembull në reaksionin e madh të katër shkurtit ose të një rasti tjetër, kjo treshje e Komitetit Qendror që drejtonte Tiranën, punën e partisë në Tiranë, partisë të luftës në Tiranë, Gogonushi, Nakospiro dhe Imer Dishnici, ato ishin të ngarkuar për Tiranën. Por në një moment të vështira, të reaksionit madh, këto që të mos goditëshin, në më të ndilnin jashtë Tiranës, në Prishtinë, në një vënd tjetër, me urdhë sigurisht, edhe linin mua në Tiranë si grua që kishë mundësi që të fshiesha më kollaj, të mos bia në sy, dhe krye një detyrë si të thuash sot, të thuash adi interim, në më thënë një zëvëndësuse atje, naturisht ato ktheshin shpejt, nuk më linin mua në këtë gjendje, por në këtë rast, ose në rast tjetër kur Nako e iku, në më thënë doli prapë jashtë, edhe më ngarkua edhe më parë, kur di që misto mame që Nako bë sekretar, ose më përpara. Unë në ngarkova si sekretare organizative. Për meri më shkruante që jo, mos të të, dhe më thënë, punomi, mos të të, në vënd që të më urojnë në një rasë, ose një tjetër, në thashtë, mos të të rritet, mundje ki kujdes puno, shu. Dhe më thënë, më jepë të porosirat e këtila. Në i gjithë veçantë tjetër të letrat keni? Ta shi, të veçantë, kam një letër, po që e kërkova edhe i jeta, edhe nuk e di prapë, nuk e kam vënë këtu, se naturisht nuk vi dërë shumë, që e shkruar në i letër me stampë komanda e përgjishme të shtabit e djera. Edhe e ka përdojrë me meri, nuk e gjeta. Gjikosisht, unë i gjeta në dy letrat të mija që kanë shpëtuar, dërguar e veri, por ishin si letra pune ato, ja raport, bërë një raport mbi gjendje në Tiranë, a i ka dërzuar në arkivin atje, atje, që në malë kishte arkiv, do më thëmë mbruesh arkivi, që i kaloi pasaj pas lirimit në arkivin e partijës, dhe mu mi ka dërzuar ko fotokopje, sigurisht. Arkivi i partijës, të më thërë. Po, unë se ku i vura pasaj, që nuk e hërë një gjitha. Zonja Hoxha, janë dy ngjarje të rëndësishme gjatë luftës së dytë botërore, është konferenca e Pezës dhe konferenca e Mukjes. Për të dy ka versione, për dy konferencat ka versione të ndryshme. Nacionalistët e quajnë tradhti konferencën e Pezës dhe komunistët e quajnë tradhti konferencën e Mukjes. Ju si protagoniste, po dhe si sekretare në konferencën e Pezës, cili, çfarë mendimi keni për dy ato dy konferenca? Njëherë, përsa i përket kësaj që ato e kanë cilësuar partinë komuniste si tradhtare konferencës, dhe kjo, asë kam dëgjuar unë, sem të e shëndron fare, sepse partia komuniste vazhdoj gjerë në fund të luftës të respektoj shtyllat kryesore të konferencës së Pezës, thirjen për bashkim, dhe më thënë luftën kundra kompetitore gjerë në fund, ngritjen e këshillave nacional shqiptare, prandaj unë nuk e diskutoj fare këtë variant që ngrën ata. Dhe më thënë, kurse janë pikërisht nacionalistët që trahtuan konferencën, konkretisht konferencën e Pezës. Ne ata i thritëm, ose ne, dhe më thënë, partia i thriti ato, si ndosë Shobën, dhe më thënë, Abas Kupin, edhe shumë nacionalist që juve mund të keni lezuar në dokumenta, më një fjalë ishin gjysëm në konferencën e Pezës. Edhe në kryet të prezidiumit u vu ndosë Shoba, Abas Kupi, dhe më thënë, pasaj naturisht dhe Agjil Leshi ose Myslim Peza, si dhe mos. Kurse e mberi ishe kretë në anën tjetër dhe u la atyre ajo hapja mbledhjes, do më thënë ju bënë tërë në rrimet që ato bile nuk e prisnin, i erdhën shumë të ndrojtur. Unë kam qenë prezent edhe... Ishe sekretarë? Mirë, më bërë, po, sekretarë se majta procedurare isha si mësuse, si më edhe, ku di unë më ngarkuan atë edhe e kam kopjen, e ka edhe arkivi, unë kam dhe kopjen. Me dorëshkrimin tim, se është dorëshkrim. Edhe, kështu që mirë po, edhe komiteti ose këshilli që doli në konferenca Pezës, ishin
gjysma, dhe më thë 4 komunistës dhe 4 nga ta, ose 3 nga ta, 3 nga ta, edhe ishte Myslim Peza që si ishte akoma. Dhe më thë si ishte, ka qenë 7 veta. Dhe kryetari këti ishte një zogist, dhe më thë në ushtarak, ata pasaj vetëm sa mbaroj dhe mbledhe, si thuash, mbledhe u bashkëtor, ata në nëntor, shpallën në formimin e ballit kombëtar. Me, nuk e di, me dekalogun e një tjetër, po atere, do më thërë, ata trahtuan konferencën e Pezës. Po mukje? Ta shi, për mukje është tjetër gjë, do më thërë, ajo që thotë për trahti, partia dënoj me trahti, do më thërë, në ratë të parë, në delegacionin e vetë, sepse ata rëshqitën në një influencën ndoshta të Mustafa Gjenishit që dha shumë prova që ishte në shërbim edhe të anglezve, do më thënë mirë ishë në leat për luftën, por do më thënë lëshoj. Edhe kurse nacionalistët trahtuar në kja se thirja e konferences së mukjes nga partia, po edhe nga leatët që në gjitën këto nacionalistët të vinë, ishte mendimi dhe i tyre për organizimin e mukjes, ishte tërheqja në luftë, se edhe aleatët interesoshin shumë, miler bënë shumë presion, që nacionalistët të luftonin, të kishin aktiv, të kishin kontribut, më thënë, dhe i njitëm të marim pjesë në këtë. Kështu që ishim të ndërë, po, toni e i trahtoj, kurse ata kujtuan se u bëndet i kotë, se në atë ditë kapituloj të rria, atëhere o bura, dhe më thënë, të marim pushtetin, kryuan një komitet për shpëtimin e vendit, kurse ishte luftuar, si thuash, me vite të tëra, ishte këshilli i Frontit Nacional Shqiptar, Antifashist Nacional Shqiptar. Kjo ishte trahti në anë tyre, natyrisht kjo quhet trahti. Edhe unë kam lexuar dhe një arritën gjëra aty, të kërkonin ambaskupit, ka në dokumentet këto, që të jepte forcat që të marrin krujën, edhe aty të shpallin qeverinë, se donin edhe të zhduknin atë aktin e tyre, që ishin vetë Hasan Dosti me shokë, që ishte mbre ministri, ish ministri i Zogut, që të tërheqnin kurorën nga Viktor Emanueli, që e shokë. Edhe të vendosin të kryon të shpallin krujën si kryë qytet. Ka një letër që i shkruan dikë Hasan Dosti, një miku tiri, e kam parë në shtypin e tanishëm, si të suaj, që i thot të bëjmë një gjithë të tilë në mënyrë të shpejtë edhe të mos e marin vesh as aleatët. Do më thënë të bëjmë fakt të kryes. Aleatët nuk ishin të vendosë, ishin gjatë luftës forma e qeverisë. Në vek ishin pranuar atë. Do më thënë edhe Zogu, edhe në përmetu, tha, kur të vi, do vendosë, do jetë mbretëria, po të shpallet Republikë. Nuk shpallet Republikë. Do më thënë për mukjen, ishte një gjithë dështuar nga të dy palet. Nga dy palet? Nga të dy palet. Do më thërë, naturisht partia, edhe këtu vendosi Enveri, dhe jo Miladin Popovici partia, do më thërë, Enveri ishte në Vizkuq atëre, do më thërë, në minut, do më thërë, ira, ma shumë të regon të një shoqe që Fikireti që ishte prezent, ira tavolinës me dorë trastisa, do më thërë, qoftë që ato kryuan Komitetin për shpëtimin e Shqipëris, dhe më thënë jo luftën që të furdo të marim pjesë në luftë, po të marim pushtetin politik. Dhe më thënë, qoftë të ata në pasaj që e pranuan këtë komitet, pra hodhëm një trak, e firmuasen edhe një trak që u shpërda, dhe ta shi për këtë trak që u shpërda, edhe për këtë rezultat, Enveri ka kritikuar komitetin, edhe komitetin e qarku tirarës, Gogonushin me shok në akë atje, sepse juve nuk influencuat. Ta shi në këtë mes edhe më ka ngrënë dhe mua një që kritika, që pse lejuam një rëshqitje të tjilë. Unë ta shi këtu s'kisha asë një djeni, sepse ato edhe të komitet qëndronë nuk shiloshin me njerëzit e komitetit qëndronë, nuk veshin me mbledhe, ose qa thoni, qa mendoni e tjera. Ju përmëndit aleatët, anglezë, kë keni njohur personalisht nga misionarët? Po kam njohur Palmerin edhe... Do më thënë shumë që s'kam pasur
shumë kontakte, po Palmerin në Helmës edhe a i erdi bashkë për ato pisionin e ti në kongresin e Rinisi, në e bërë një vizit aty në barakën ku ishte Komiteti Qendror Partis. Zonja Hoxha, janë dy, po themi, para si se ishte luft, Shqipëria ishte pushtuar nga italianët dhe gjermanët, populli shqiptar dhe shqiptarët treguan dy momente humanizmi që kanë habitur botën mbar. Atë që ndodhi me italianët pas kapitullimit të Italisë, pra me ushtarët italian të cilët i strehoi, por dhe me hebrejt të cilët edhe ata i strehoi, duke i ndihmuar, duke i shpëtuar jetën. Çfarë ishte kjo? Ishte një qëndrim zyrtar i Partisë Komuniste e cila punonte dhe funksiononte në ilegalitet dhe më pas edhe në formacione partizane, apo ishte diçka spontane, apo ishte edhe e qeverive të asaj kohe? Kemi parasysh qeverinë me Difrashit dhe qeveri të tjera, parasysh se ishin qeveri që ishin në juridiksionin italian dhe gjerman. Po. Tash përsa i përket italianëve dhe trupave pas kapitullimit, këtu ishte vendim i qeverisë me firmën direkte verit i si komandant, në më thënë që dha urdhrin që to të trajtohen si jo si rob, të më thëmë, por të kush do të punoj, kush do të organizohet në qetat partizane dhe u bëhet ere batalioni Antonio Gramsci. Të më thëmë, këshu që kemi urdhër të shtetit, të komandës edhe të partis, që në bazë pasaj dha urdhër pshatarve, njerëve, kjo duhet të pranoni, ti mbështesni, ti ndimoni. Të më thëmë, kjo është kret në atë... Po e brejt? Kurse për hebrejt, tashi partia nuk ishte në qeveri akoma, nuk merte ashtu. Ka këtë merito që, dhe si shtetë duhet të, që kur u kryua, nuk pengoj largimin e këtyre, ju kryoj mundësira që donin të ktheshin në vëndin e tyre. Kurse si parti, të më thënë, ishte merte pjesë komplet, se majmë konkretisht, të më thënë, që të mbështesnin, të imronin, të iruanin, edhe është, kurse që i kanë qënë dhe më përpara Bileveri shkruan një liber atë që ishte një që putat e thoshtë Samuel që i bëtë dhe mledhe, u lezon dhe gjera, ajo ka qënë që në kone zogët që... Ja vlesoni këtë qeverive të luftës? Po, jo, dakor, të shumë. Ja vlesoni? Ato, neve jo, nuk ishim fuqia tëre. Do dhe ne kanë bërë vetë qeverit me Difrashi... Kur u kryua si parti e kam bështetur, nuk e... Si vetë si popull komunistët, prap, kanë qënë... Pas daljes nga Burgu, ju keni qënë në Itali si pas informacionove të mija. A është vërtet që ju keni vizituar disa... pasarës të familjeve të italianëve që janë strehuar në luftën e dytë botërore, që kanë qenë është e vërtet. Është e vërtet që më kanë ftuar në Itali, në Francë, në Belgjikë, pas Burgut. Edhe për sa i përket këtyre në Itali, me që thonë, është nuk kam dhënë shumë kohë, që thotë, kam qenë në Lecce. Në Lecce janë dy, ishte një çift profesor arsimtar, domethënë, që janë shumë miq, po të shumë të afërt, vinë ka si le për të më parë mua këtu me traget, edhe një shoqe, këshu italiane, jo komuniste bilea, jo në të vishiste, si profesioniste fotografe, të dyja këto shoqet një rashtimtare dhe jo, më kanë bërë mua një liber që se kam këtu të tregoja të më thënë juve, që bashkë me një, si quen ato CV brënda me të futur këshu, gjitur me ato, me fotografi të si... Si dhe, jo shkrim. Si di, dhe më dhe në këshu pjesë pamje. Po, intervjisen që më kanë marrë mua ato në gjuhën italiane, në italisht. Dhe kanë darë në gjithë Italin. E më kanë dërgohet dhe mua ca kopje, e kam unë aty. Zonjo... Më falë. Po, edhe në Lecce, në Teramo, edhe në Romë, edhe kam takuar me... Bile në Teramë dhe në Romë, këshiltarët e bashkive të këtyre dy qëndrave, po që ishin antifashiste, komunistë, ato mëftuan edhe kam bërë vizita në zyrat e tyre. Edhe janë mbledhur dhe këto gjithë miqtë edhe pjesëmarrës ose familjet e atyre që kanë qënë në
Shqipëri dhe që i kemi ndihmuar prindrit e tyre ose ato mbajnë vazhdojnë të mbajnë miqësi edhe sot me neve. Kanë kryja për shumëll edhe një jam më përpara vdikja jo drejtusja një shoqate italo-shqiptare e qëtë 29 nëntori që kishte lidhë, kishte marrë pjesë për lirimin tim në Burgos në ato demonstratat që bëni. Vdikja dhe unë i bëra një ngushëllim të ti të shoqit. Gjithashtu ato për shumëll kanë ftuar në Milano, kanë kryua shoqata, kjo ka bërë dhe bibliotekë. Me letërsinë shqiptare, në shtëpi e ka krijuar. Kurse ftojnë fëmijët e mi, kanë vajtur. Zonja Hoxha, muajt e fundit ka ngjallur debat në politikën shqiptare, pjesëmarrja e disa zyrtarëve, personaliteteve shqiptar të momentit në përkujtim të Kongresit të Përmetit. Opozita e cilëson Kongresin e Përmetit si startin zyrtar të diktaturës komuniste. Cili është pikë vështrimi juaj për këtë? Tashi, Kongresi i Përmetit për neve është si parlament i parë që u bë, domethënë kishte një qoftë edhe në vendimet që mori. Unë mendoj që ishte një qëndrim i drejtë dhe ka një gjë, jo reagimi që bëjnë ballistët e reaksionit tjetër është i kotë sepse bile pjesëmarrja e të rive, të vejgjelve, të regon që neve kishim një aktiv të madhë, se kancer që të regojnë të ashtë gjyshi, është një trashëgim, kemi lënë tërë një arkiv, ishte gati po në formim shtetit, kurse bali me që s'ka gjë për vete, as logistët, naturisht, e të tjerë. Kështu që unë desha harovë të themë që për në Përmet, për shumën në letrat e mverit, unë kam prapë dokument që i bën edhe Nakos, po edhe mua më porosit që të punohet me disa nga ato nacionalistët e njohur në Tiranë, që ishte Suat Aslani, e thotë mund t'i kërkohet që të marri pjesë në konferensë në parlamentin, aty e thotë fjallën parlament e quen atë e mverit, edhe më duket ishin dhe dy emrat të tjerë, nga ta më duket se ishte edhe, si të themi, gjyshi i Tritan Shoq, për kuriozitet, do më thënë, që ka qenë antifashista, i lidhur me, se ishte dhëndri ti, ishte komunist. Edhe kështu që kanë qenë këto familje me prirje anglo, me simpati anglofil, edhe, por nuk morën pjesë, nuk erë. Do me thënë, përpjekjet tona ishin edhe në Përmet, duke u bërë thirrje nacionalitet. Dhe gabimi tyre mire, thonë të historianët, objektive që janë, që ato bënë gabimin e tyre që nuk morën pjesë. Po ju nuk ishit të zgjedhur me votim atje? Ju nuk ishit të zgjedhur, nuk ishit të zgjedhur me zgjedhjet përgjithshme? Para njerë, si unë, disa nga to, ishim antarë të këshillit të më lartë se unë pesu nuk u zjodha, se u zjodhën vetëm ato shtatë, ishim pa. Po unë u zjodhën Labënjot që nuk folë fare, ku shkova, kemi pas dhe të fotografinë, ku kam dalë bashkë me gjithë delegacione, edhe që aty nuk isha vetëm, se në pesë kam qenë e vetë mja grua, të më thënë. Kurse aty ishte me dy shoqet të tjera, prandaj unë aty prapë u zjodha antarë, preher parë antare këshillit të frontit antifashist nacional shqiptar, kështu që edhe në Përmet unë isha antare, dhe si antare isha natyrisht detyrimisht do mesha pjesë. Pastaj të tërë të zgjodhën me të zgjedhur ka qenë. Janë zgjedhur, janë bërë zgjedhje. Me caktim, për shumë komandant, ushtarakë, se kishte shumë edhe ushtarakë, se ushtria tëre kishë marë hovë të madhë, kishin filluar organizimi i reparteve të mëdha, brigadave dhe më vonë korpës e më vonë divizionet që morën përsi për çlirimin e Shqipërisë të veriut. Zonja Hoxha, në 100 vjetorin e shpallës pavarësisë ka qenë një, po themi, një aksion tjetër dhe rivlerësimi disa figurave. Një prej tyre ka qenë e Ahmet Zogut, i cili për 15 vjet nuk ishte thjesht politikan i mirë në Shqipëri, por kishte disa detyra të rëndësishme, ministër, kryeministër, president dhe mbret.
eshtrat e tij u sollën nga Parisi dhe janë vendosur në kodrat e liçenit artificial aty ku ka qenë dhe varrezat familjare ku ka qenë ëma dhe nëna mbretëresh. Ndërkohë një shtatore është përuruar në afërsi të stacionit trenit. Ka pasur reagime dhe deklarata të ndryshme dhe politike për këtë vendim. Po ju si një protagoniste e luftës, por edhe si një personazh që keni shprehur pikpamjet tuaja dhe mendimin tuaj për pramjet Zogun, duke cilësuar në për largimin e tij në 7 prill si tradhtar, madje ka dhe deklarata dhe të politikanëve të madh që nuk e kanë cilësuar tradhtar, kanë parasysh ty ish kryeministin Pandelimajko, i cili ka thënë që nuk kishte tradhti largimi i Ahmet Zogut në 7 prill. Cili është komenti juaj pikërisht për këto dy vendime të qeverisë? Tashi unë lidhur me gjithë këtë që ngjaus, kam këtë mendim. Po? Që njerë ikja ti, braktisja ti që e kam përjetuar, dhe më thënë, është tradhti e mitradhti. Dhe më thënë që nuk i falesh një mbreti që të lërë vëndin e ti në gjëndë që të sabotoj ushtrin e ti, se unë gjetë ushtria me pasumbët e asaj nuk lufton të do të leqi, ishte e pa pregatitur. Të armëve. Por, dhe më thënë, pasaj edhe që bodhi gjithë sesarin e tjerë. Dhe më thënë, është trasi që se lot topi, kur i thonë. Kurse përse i përket për eshtrat e ti që u solën në Shqipëri, kjo është fare normale, mendoj, kjo eshtat e shto shqiptari që me të jashtë ka të drejt aji, familja e të tjerë të sjellin në tokën anëtare, të prejtë në tokën anëtare. Por kjo mund të bëhet, do më thënë, nga familja, nga bashkëfshatarët e ti, nga pasusit e ti, edhe në një rast me kontributet që pati dhe funksionet që pati Ahmet Zogu, mund të shteti, do më thënë, të bëte një gjë. Dhe më thënë, mire prite, urdo merë pjesë në ceremoninë e rivarimit, edhe kaqë. Janë krejtë absurde dhe të pavën, e para, omazhë, ajo organizimi skandalos i me omazhët edhe në palatin e brigadeve, që se merito në atë mënyrë, skandalos dhe pare. Ka thënë që ka qënë president, ka qënë mbretë, ka qënë kryeministër? Lëtë kërë është rëtharë. Mbret që tratoj, që me palatën e brigadës kishte, nuk i dha asë një kacide aty, nuk fjeti asë një natë, edhe tratoj gjëro njërë. Palatën e brigadës nuk fjeti asë një tjetër? Mendimi tim është kjo. Dhe më thënë që a ishte skandaloze, mënyrë se si u bë, edhe monumenti që ndërtuan në Tiranë. A monument mund t'i bojnë, për t'a qojnë, t'a bëjnë shatarët e ti atje në vëndlindje në ti, dhe më thënë, aqë e meriton, aqë mund të bëhet. Po, si do mos të bëhet në një kohë, dhe pse u bënd të dyja, se meraku ose shqetsimi i Sali Berishës ishte të evitonte, dhe më thënë, një figurë, si që ajo e Enver Hoxhës, që kishte meritat e gjysmës të këti 100 vjetorit. Gjysmës, 50 vjetë, një gjysë e 5-50 vjetë, dhe më thënë. Këtë se bënte dhe donte me domos që pas Ismail Kemalit, të cilin dhe atë e poshtëroj, do më thënë ose nuk e respektoj të ndonë. Se u poshtëroj? Nuk e respektoj, të e di ato historit që u bënë, që te vitorë, ashtu që doni të abinë Tiranë, që nëzori një monumentin, e nëzori që është Kesharak, se aje është për në brënda, për në muzej, nuk është për në park, Ismail Kemalit. Edhe gjithë ato, jo, ceremonit i dublojti, do më thënë, betëm që të mos ngrijesh roli i Vlorës, të cilin e i deshit ta bytë të fare në 97, edhe, do me thënë, unë kam këto pikpami, ti ta shi do t'i ndurosh të tëra. Jo, kjo është pikpami o juaj, dhe unë të që, ajo që që unë juaj, të unë juaj, nuk... Edhe unë të në tim kërkove opinionin tim, unë jam për këto dy gjërë, nuk i meriton. Zonje, dini që 8 kryeministra në historinë e Shqipërisë kanë varrin jashtë dhe pëse ju gjatë 50 viteve që keni drejtuar Shqipërinë, nuk e bët këtë që thatë që është normale që eshtrat e Ahmet Zogut të vinin në... Jo, pëse të bërnim neve, jo, ne kishim bajtur qëndrim, edhe kishim bajtur qëndrimin në sajet të luftës. Ne kishim bajtur qëndrim, për shumë dhe ata shi unë prapë jam dakor që si që bëri kjo qeveri më kartë që dha të drejtën, që
esha te ali i këlqyrës, të vinë atje që i bëni familje dhe bashkëtarët e ti, ha? Po, ali i këlqyrës e ka bërë familje. E pa, prandaj, jam dakord që... Dërsa të i qembe vlonë se ka bërë qeveria. Po, mirë. Dakord. Ishi dakord me këtë? Po, ato se di un rolin e madh të këre. Do të thonë që marrë, jo, jo, mund ta bëj, mund ta bëj, aq mund ta bëj. Zonja Hoxha, ka një fakt me që më kapët këtë pjesën e monumenteve dhe pëdhe të varreve. Si gazetar kam zbuluar para disa viteve, kam botuar madje në gazetën Tirana Observer, më ka rënë në sy që në kodrat e liçenit artificial është bërë një në kujtim të ushtarëve anglezë të vrarë në luftën e dytë botërore, në Mosgaboj janë mbi 150 ushtar dhe ushtarak anglezë që janë vrarë në Shqipëri, dhe është një kontribut shumë i çmuar i anglisë i këtij shteti, por memoriali që është vënë aty në kodrat e liçenit është ngritur me pjesën e mermerit të varrit të Enver Hoxhës, i cili u zhvarros në vitin 1992. Pra, mermeri i varrit të Enverit që u zhvarros, është vendosur dhe tashmë është memoriali ushtarëve anglezë. Ju e dini këtë fakt? Ti. E dini? Kam dëgjuar. Mendimi tim është që çështja e mermerit se ku vajti dhe ku përse u përdor copat e mermerit nuk më intereson fare. Më thënë. Kurse për mua është metet akti barbar, anti-shqiptar, anti-komtar, të themi të gjvarosis, vetë të gjvarosis. Kurse përdorimi i këtyre copave, me turinave, për ushtarët tonë, ushtarët aleatët tonë, më duke një vendim shumë trashanik, shumë i pak dhëndur, kur i thonë jo fare politikë. Pse do thuash? Si do qoftë, nuk është e drejtë që të nderojnë në atë mënyrë aleatët tonë, që dhanë jetën e tyre në malet e Shqipërisë të ashtu. Mendimi imi ishte, një mendim më ashtu, që ato fare mirë mund të gdhendin copa shkëmbi të vendit tonë, të maleve tona ku ato dhanë jetën, edhe do të ishin më të nderuar këta ushtarë që dhanë jetën. Unë jam e bitur se fundi këta, po të keni pashkruin, kanë shkrojtur dhe mirë dhe keqë, të me thënë edhe më vonë disa nga to, edhe disa nga to, edhe kanë komplotuar, kur i thonë. Po, ajo që është kryesore, ne respektojmë ato që është kryesore. Dhe qëndrimi tyre, ose vlerësimi tyre për Enver Hoxhën, ka qenë pozitiv, mirë kuptim, dhe më thënë kanë bashkëpunuar. Dhe unë me këtë rast, po të doni, dua të shpjegoj edhe një pakt në këtë drejtim, se në vitin, në vitet e, në atë vit të ndryshime, në 90-91, unë mua më këshin dërguar me, isha larguar në rezidenca dhe isha në palatin e, jo, në vilën në gjashtë, i thonë, ku të shi janë zyrët e OSBE-së. Aty me erdhën dy gazetarë anglezë, relativisht të ri. Në Sunday Times. Sunday Times. Edhe për intervistë, por në më thënë njëri nga ta tha, unë kam ardhur sepse dua të zbatoj një amanet të babajt tim, i cili ka qenë pjestari misioneve angleze këtu, kapiten, mundzori fotografi, edhe ma tregojti, edhe a i më ka thënë që duhet që më ka njohur mua në male, në spitale, dhe atje i pas kam dhënë unë një furcë të dhëmbëve. Pra ndaj duhet të më thënë të shkoshte ajo, ta falendrosh dhe njëherë nga anë time, edhe ti dërgosh një furcë. Edhe këshu që ajë nxori... Ti shfesh furcën? Pa, atë me që e tha, me që atë s'mund të ta bia, unë kuptohet, të më thënë, ajë në mënyrë simbolike kishte blerë një furcë edhe ma dha mua. Ta shi, unë nuk kam qenë asë njëherë infermiere në për spitale, ose nuk kam shërbyer në spital. Unë pak ja thash që ka në një keq kuptim, po nuk desha dhe ta deziluzionoj, se ta shi... Ta shgënjë, po, dhe më thënë, e kalova këshu, por nga anë tjetë përveç kësaj, sa a i më ka thënë se mori pjesë në pritje në Hotel Dajte që u bë për dasmën tuaj për martesën me Emberin. A, i thash, jo këtu, thash, pritja është bërë, se të vitin e ri, 24. Të 24,
U dhagje pritje natën e vitit të ri, ku morën pjesë dhe alatët, dhe aty si thuash edhe u shpall, jo se u shpall, po unë vajta me Verin si bashkëshorte, dhe më bërë publikë. Edhe, po unë bëj, jo me në i jashu, se dasë neve nuk bëm, nësë një fare. Po zyrtare. Familja e Verit, dhe më thënë nuk e latë të kaloj pa në një ceremoni këshu, pak për të qeshur, që erdhe gjoj të më marin ose të bëjnë një gjë më dhuruan sa gjera kështu. I thash jo, unë në dasë nuk kemi borë, po e shprit e vërtet e kishë qënë edhe babaj. Kështu që e tregoj që ato prap është një gjesë që të pëlqenë, që pas kaq vjetë të më thënë, a i me ndonë se shu. Zonjë, ajo që mua më ka bërë për shtypje, edhe nga to që kam lexuar, edhe nga to që kuptoj nga lufta, ishte femra, femra shqiptare. Ju e përmendët që edhe për personin tuaj kur unë u bëra pyetjen që ju e quajtë të vështirë që çfarë bënte një femër në luftë dhe ju thatë që unë i përgjërojm luftës pikërisht për këtë mundësi që më dha. Nga librat që unë kam lexuar, nga librat tuaj, por edhe nga libra të tjerë, por sidomos nga kujtimet tuaja, më ka bërë përshtypje një bisedë, një letër që ju keni shkruar shkrimtarit të njohur Hakis Tërmilli. Ne në shkollë na e thoshin që Hakis Tërmilli ka një kryevepër të vet, sikur të isha djalë. Dhe ne shumë pak e kuptonim këtë vepër të tij. Do sa juve u ka bërë shumë përshtypje në kohën e luftës pikërisht ky shkrimtar me këtë romanin sikur të isha djalë. Pse ishte një revolucion brenda revolucionit, ajo që ju kuptoni për femrën shqiptare në atë kohë? Dhe pse Hakis Tërmilli ishte nismëtari kësaj, një lloj, po themi një lloj filozofi i femrës së re të luftës? Ta që i përsa i përket Hakis Tërmillit, që cili ka qenë dhe mikë i familjes tonë, unë maja lidhe me... Në Dibra. Kemi qenë në manastir bashkë. Po? Edhe familja ti kur u burgos, ka ndejur në shpinë tonë. Kështu që unë kisha dhe takime me të. Ta që i po të i nësirë se është e bukure, kur dilje në shkolla, unë këthesha në dyqanit e ti në rrugën e barikadave, që atëre që u është... Rrugë e barikadë. Nuk që është rrugë e mbretërore. Mbretërore, po. A i shiste lampa këshu. Hakis Tërmilli. Osram, po. I veshur bukur ashtu. Ishte shites. Këshu ishin atere. Edhe unë këthesha, atje bërnin bisedime lidhër me grua me vështë ashtu. A i me që ka qënë, më që rase një qik ashtu, me që ka qënë edhe a i në Libran edhe di, ka shkruar libri i tretë i vëllimeve tia i kushtohet vajzave kosovare, dhunës të serbëve. Neve kemi vuajtur nga dhuna serbe edhe Kosova, Maqedonia, Dibra dje. Kështu që ai ka bërë vjeshtë kështu. Ishte i vendosur në këtë drejtë, e ndjente shtypjen e gruas. Tash mos them edhe një fakt të vogël. Unë lexova këtë libër sikur të isha djalë. Më bëri shumë përshtypje, si që të fletë për një vajzë Tiranës e të mbyllur në shtëpi, më bëri shumë përshtypje në vajzat shtëpiake të tëra, po unë si më e ngritur të shikë dhe kështë filluar të andronim një qikë lidur me emancipimin e grua, se dinim që ishte më bërë për jashtë të situash, ose kështu që unë i bëra një letër, isha e rejë shumë, po kisha qef të shkruaje, të mesha shu, i bëra një letër që lavdërojës, naturisht, mbaja qëndrim lidur me shkrimtarët e poetët e kohës, edhe me emra aty që shkruajnë për qjellin, them edhe për gjëra tjera, edhe nuk flasim për këto plagë të njeriu, të më thënë të njerëzve, të gruas. Edhe i thoshi që do vi dita, nuk e them tekstin të ashtin, do vi dita që vajza shqiptare nuk do tjetë nevojë të thonë si kur t'isha djallë, por neve do t'a fitojmë lirin me përpjeket tona, me luftën tonë. Ta shi këtu, unë nuk parashikoja luftën nacional shqiptare, nëse nuk parashikoja pushtimin, por që ishte një nevojë, po ndihesh, unë vaja pjesë në një shkollë që zjente atëre, ishin vajzat, kishë filluar dhe me thënë, të kuptonit të ndërgjegjësoheshin. E kështu që dihet nevoja për një ndryshim. Për të mbetur përsëri te gruaja, çfarë i dha lufta gruas shqiptare? Sepse unë kam parasysh nga historia, është edhe një ngjarje tjetër shumë e rëndësishme,
që lidhet po me gruan, Kongresi i gruas në Berat, në të cilin dhe ju keni qenë protagoniste nga më të rëndësishmet aty. Tashi duhet të them se dolëm 7000 partizane ka qenë dhe dhan 600 dëshmorë. Në luftë, sidomos si partizanësh, gjerë në varje të këtyre aktivisteve të gruas. Gulenaj, edhe Kogdhima, edhe Rande Kalashov. Edhe morën pozicione drejtuese në qetë, si që ka qenë kjo heroina, janë shpallu dhe si heroina. Do me thënë, une që janë si pioneret, këto forcat të luftës nacionale që fituan ata diçka, i dha lufta atyre diçka, tashi ato i dhan lëvizjes së ashme të emancipimit të ashëm të gruas. Edhe i quaj si pionere të emancipimit të gruas shqiptare, partizanet. Edhe të gjithë pjesëmarrësit në luftë. Edhe bëj një krasim janë si do të quaja si motrat e atyre sufrazhetëve që quhen në që luftoni në bërnë dëmitingje, protesta në Francë, në Gjermani, mlodhën kongresi në Kopenhagen, që shpallit e 8 marsin pasaj me atë Klara Zetkin, të një famshme komuniste, miket të Lenini, edhe prandaj i quaj si motrat të tyre, si homologet të tyre, që në një kohë të re, luftoni për të drejtat e gruat edhe me të vërtet, gruaja fitojti më vonë edhe të drejtën e votës që akoma nuk e këshin fituar edhe në vëndet të përparuarë të Evropës. Të drejtën e votës me të gjitha pasi dalim. Edhe gjitha shumë kurse unë si që thash që pari, i përgjërom luftës pikërish për ata që bëri me mua, dhe më thënë që më dha mundësi të bëjmë ajo që u bëra. Në 36, si që thash, unë nga një shoqe klase, u lidha me një grup grasht, një tre veta ishin këto, që kishin krijuar që mereshin me letërsin edhe me emancipimin e gruat dhe që shkruanin në gazetën Bota e Re. Bota. Edhe unë isha një admiruse e Botës Re edhe të vjershave dhe tregimeve të Migjenit të më. Me anë kësaj shoqe unë u lidha me motrën e saj Selfi Gjetsiun, që shkruante me pseudonimin Kolombia, edhe pasaj me këtë grup, ku bënde pjesë Olga Plumbi, që u njo për para, pasaj gjatë luftës e u zgjodhë dhe si presidente gruat, dhe Mila Gjokoreci, që ishte një emigrante që kishë ardhur në Odesa, që u bënë në dëshmorit të një djali të ri Viktor Gjokoreci, 16 vjeçar, që unë e kisha në lidhje me përfshpëndarjen e shupin e njëpja konkretisht bashkë me Gjergj Frashin, që ishte vëllai i vogël i Kristo Frashin, ka 16 vjet. Të u përshkatuan janë në ato 4 dëshmorët. Në këtë mes, tash i po them dhe këtë, kur më pyetur për Qemalin për këtë, se desha tali që duhet shkruar edhe për ato që janë si kolektiv kanë mbetur, ja për shumë dhe thot 4 shkurt, dëshmorët e 4 dëshmorët. Po tash ato janë të përsër, kanë njerës të përsër, ja këto 2 janë djemë të ri, 16 vjeçarë që i pushkatuan. Më thënë duhet folë për Viktorin, për Gjergjin, për Skënder Kosturin, e tjerë kushër. Ose rasti, ka rastit të tjera që nuk i përmëndin me emra. Më thënë mjede, 5 herojt e vigut, metet këshu, 5 herojt, kush ishte? Për shumë një nga këto, Ndoc Mazi, ishte pjesar në atë mbledhje themeluse të Rinis, në 21. Ishte, do më thënë, që bënd të gardë në shakate të jeshtë Kodranqe, bashkë me Qemalin. Edhe une kam njohur atje dhe mere me mund, për mua ka rëndësi të flitet dhe një nga ta. Do më thënë, jo vetëm 5 herojt e vigut edhe kaqë, këshu edhe në rastet tjera. Dhe isha këshu në parandes, të them këtë gjë. Funksionet? Funksionet ashi, pas 30... Jo, në 39 të gjerë, në 21 janë ato si veprimtarisë, bënim në shkollë, e ta. Në 21, e thash dhe të filloj me themelimin e Rinis, ku u gjodha ashu, të qarku Tiranës, që s'po e them, të ashi, ajo që
për mua e konsideroj si më të rëndësishme dhe që më nderon, është pjesëmarrja time në PEZ, në konferencën e PEZ-s, ku pata një rol aty, ishte vetëm një grua, vajzë do më thënë, edhe... Po mas në lidhës, edhe që ishte... Mas në lidhës, ka marrë pjesë njërë në këto kujtimet? Jo, nuk më ka fëtuar, nuk më ka, edhe i vetëm i rast që më ftojti Komiteti Veteranëve këtu të Laprakës, ato erdhën ma morën bëse se i këshin kritikuar që më këshin fëtuar mua. Edhe nuk kam shkuar, nuk jam fëtuar në njerë. Së një Hoxha, a keni bërë një gabim ju personalisht gjatë luftës? Gabim e punë kështu, por nuk kam në një gabim, nuk jam kritikuar për në gjithë madhe, për e kritikuar, kritikuar, për e kritikuar gjerat vogle. Ja, sat, po po e thame, kam shuaj dhe në... A i ka qënë shumë kritikus? Në, i rept, shumë i rept me mua, sa shokët pasaj i ka shuaj tërja kam letër të i verdishtise, i thot ti, thot e ke tepruar, thot me delegatet, thot, se, e, po e kuptojmë që ti këtë e bën për të në thënë neve, dhe më thënë që ta shuaj. Po Partia Komuniste ka bërë gabimin gjatë luftës? Ka bërë, të shi mos hymë në këta. Keni një gjë merak që ngeli në një gjë që duhet të thuash? Pas konsultës të aktivit të partisë, po? Filloj jeta time ilegale. Jeta ilegale në qytet ka shumë peripeci. Për shembull, ajo fillon që nga strehimi, për shembull, çdo ditë ilegale në qytet, mendon se ku do flor atë ditë, ku do haje, ku do flor. Po? Edhe natyrisht kjo përsaktor dhe na puna që ka, por dhe na gjendja se nuk mund të kaloj në një pjesë e qytetit në pjesën tjetër, ka vështirësit e veta. Edhe natyrisht mendojmë se përgjithsisht ne rrinim në periferi, në familjet e varfra. Për sa i përket anës tjetër, për shembull është veshja, trukimi për të maskuar. Domethënë kjo bë ishte një gjë krejt e domosdoshme për çdo ilegal. Duhet ta krijonte vetë. Tashi, unë për vete kam... I kem ato, i kam dërzuar fotografitë, ku herë ndalë me turban, me gjyslyke, gjithnjë me gjyslyke, edhe të herë me qaqafë. Unë nuk e përdora shumë qaqafë, se nuk dija asë të esja me qaqafë. E kështu, po, si do kjo maskimi tim, për shumë, ishte pak, mendoj, iluziv, do më thënë, kujtoje se duke vënd një palë gjyslyke, sepse mua qëllojte që edhe nëzënsit e mi të klasës parë, që kalon dhe që i gjeja duke lojte se kaloje në rrugën time në shpesh, që nuk u flisja ka si le, se ishe ilegale gjoja, ato pas i kaloje në disa hapa se më bërti zëjush, do më thënë... Kështë e episodja ti filmit... Si? Kështë e episodja ti filmit... vajzat me kordelet kuqe, që ajo zysha e mbuluar kalon dhe nëzënsit i flasin? Po, ato e kanë vënë si episode e kanë marë, po unë nuk e kam dhënë për filmin e... Se kanë folur që është për mua, nuk është për mua, jo. Nuk është për mua, nuk është për mua, jo. Pa i filmu dhe dikojtë? Ka për... Jo, unë nuk e di që të dikojtë, ato kanë marë në kujtimet e mija, si që kanë marë dhe në shoqet e tjera. Ka shumë gjëra që kanë qenë fare shumë. Ja, për shumë, kanë përdorur këtë. Ose që ka marrë pjesë në grisjen e flamurit në ato, po kryesore në grisjen e flamurit ishte tjetër. Në ato të thyrë e zogut ishte Sapo Marko, e kam shojtur Bileun, i kam shojtur drejt, kërë shka për këtë, Margarita Tutulani për shumë, e të tjera këshu. Kurse unë isha edhe si drejtu, se të shishtë tjetër gjë. Nuk, ka, për, nuk është se s'kam bërë aksione, ose ja, po tjetër pasaj e tërë, nuk është e kanë kushtuar, kanë thënë të tjerë të të komentë, unë nuk e të më dalë. Pa. Edhe, jo, si thash, trukimi e tjera këto. Ta që kishte shokë, ku ka qenë të famë shumë, si Vasilë Shanto, që ishte kaqë transformohesh si fshatarë, dhe më thënë që ka qeleshe në breke, brekushet e tjera, sa edhe baba i ti në një rast nuk e njohë. A i vajti i foli, dhe më thënë në shumë nuk e njohë. Kjo ishte ashtu i njohur. Kurse Qemali gjithashtu, me gjithë se ishte i ri, të më thënë, ka që ndryshote me brekt shkurtra, me bicikletë, e arrestonin, të më thënë,
E bënte si një qapkon, bërtite edhe lëshonin, ose u flise, kaq mirë dinte gjuhën italiane, sa në udhëtimet e tij me autobus, pa frikë, fliste me italianët, ose e ndaluan në një rast, i foli që jam edhe unë italian, sa në ato anë kam marrë të punoj kështu, kështu, kështu. Dhe më thënë, kishin marifetet të tila. Pastaj, dhe më thënë, janë gjërat tjera të ilegat që në çdo moment ishe detyruar, për shembull të plësh deri i veshur, vetëm këputët mund të hiqe, ose një palto, me revolen në një astër, sepse nuk diesh, duhet të diesh se nga do t'ike, nga mund të shpëtoje, të thyrë rrethimin, e shumë gjëra e disa të tjera. Tashi, këtu kishte një dallim me jetën partizane, pasi dole partizane, se atje gjeta një debat, ose me të rast që shkova unë, në një rast këshu, u krijoi një debat se kush më vështirë është, jeta ilegale në qytet, apo partizane. Tashi, ato lufta është luftë, dhe kudo ka vështirësitë e veta. Por një dallim e ka, se ilegalin qytet përballet me luftën individualisht, ose shumë, me një shok, dy shok. Arrestohet, burgoset, varet, ashtu. Kurse edhe është i robëruar, është vazhdimisht, ore, qatë, natë, ditë, nën presion, nën, ashtu. Kurse ilegal, kurse partizani, më thënë, kur lufton, është një skuadre tërë, një brigadet, një batalioni tërë, që mbronë, është kolektivisht, më thënë. Edhe është i lirë, më thënë. Është i lirë. Natyrisht hamë shumë më keq, vuan mashimet e gjata në dimër, në shi, flërë, edhe kur është nevoja në pushimet e këtyre mashimeve në bore në shi, ha shumë më keq, se është më i varfër mali, e këshu në këto rast. Do ishe shumë interesant të regoni në do një episod nga jeta partizane? Kur dole shkova në Korça, në Tiranë, Elbasan me autobus. Po dhe të jo pa incident se më ndaluan me letër njoftimi që unë e kisha Vera Hysi. Vera, ato të shi thoshin slave, filluan në gjuhën e tyre, dhe më thënë Jugoslave, bo, dhe më thënë pikrish ato që ndonë, mos isha partizane, e fshehur për... Edhe nëse më në fund shpëtova edhe shkova në Korçë, aty pa isha jo me këpucë, për malë, kër i thonë gjysma më të forta, e vedhë në një veshje, edhe me një skuadrë shoqëruse, partizarëve që nga pritën një ashkoqët, unë isa për në Panarit, ku ishte shtabi përgjishëm, edhe e mberi. Kishte 6 muaj që unë nuk kisha pasur asë një komunikim, pas operacionit të dimë. O, lishë, ajo, po. Nuk kisha marrë asë një letër, dhe nuk e thash atë që për këtë që të dalë në malë, prapë nuk vendosa unë që më pyetët që pari. Vendosi prapë për partia, se Gogo nushi ato treshja, si thosh, Nako Spiro dhe... Edhe do të bëni një raport, pregatit e një raport për Enverin, lidur me gjendjen, sepse edhe ato nuk ishim pasur kontakt gjithë operacionit të dimrit. Edhe Enveri e kërkon të me urgjecë një raport për gjendjen në Tiranë në përgjithsi. Edhe ato e bën këtë raport, edhe thanë, Gogo pasaj thanë, si kur të ndërgojmë në Çmijën, dhe ma thënë të ndërgoj raportin, i bërë dhe raport me gojë pasaj, me që unë isha në djeni të shumë gjërave. Pra ndaj në sajet të këti vendimi që morën ata shokët, unë isha dole partizane. Edhe nuk u ktheva më, se nuk shkohen dhe shko dhe rri atje, po nuk u ktheve. Në Panarit, ndenja vetëm 4 vetë. Në falë dhe presë, a të bënin favore këta drejtuesit që ishin dhe shok të Enverit, po edhe vartës të tij, po themi, në atë strukturën organizative të partisë. Se ju ishit e fejuara Enver Hoxhës. A të bënin favor? Do e dini njerë, e dini që unë isha shur, në asnjë mënyrë. Ja letra që unë bënd të atyre Enveri Kastile, të më thëmë pasaj ato më mëronin mua. Unë bëja dhe tyre, isha korekt shumë edhe kam luftuar, kam marrë pjesë, dhe vëtër nuk rria farë në një shpi të mgullesh aty, dhe më thënë, ja me shtypin, me mbledhjet, më njojnë shumë, gratë që veja e uflisja, shkoja shu e trukuar, po do pshiesha njerë në një dhomë, të hiqja ato, pasaj shkoja në të bisedën me të, isha në vazhdim, edhe njojnë me shumë familje,
shpile edhe të niveleve të larta kështu. Se nuk thash dy gjëra unë, ajo shumë interesante me leje legale që kisha në kokë, po edhe kalon. Po? Për shumë në Tiranë, edhe përgjithsisht në Shqipëri, po në Tiranë njerë, çdo pothuaj zakonisht bësh kopri foko qonin ata, ndalim qarkullimi. Që na 6 ose 8 siç ishte sezoni, në darkën gjerë në 6 të mëngjesit. Nuk mund të qarkulloje në asnjë mënyrë. Po të kishe në një ashtu, do shkoje në atë komandën, të kërkoje të të shoqëroni, të veje në një grua që do linde në spital, fjallë vene në një tjetër kështu. Po dy herë në ka ndodhur gjatë ilegalitetit tim, ku ndaja 2 vjetë plot ilegale në Tiranë, kam përjetuar 2 dalim qarkullimi komplet të qytetit, si që bëhet për regjistrimi. Dhe më thërë, që nga dita që nga mëngjezi, çdo familje do të rrimë brënda, edhe kontrolosh, si me fshetë, si thonë aseta, thonë italianët, se dargjo, çdo shpi. Edhe unë, në kontroli i parë i tillë, më ka gjetur të shpia e motrës e Verit, e Farijes, e Maria Omarit, edhe Enveri nuk ishte ato ditë, ato kishte ishte ikur në Vlorë, në ato që duash atje për të punuar. Mua tashi më duash të mbrom, sidomos të shikoje mos kishte ndonjë nga ato spionët që më njitej. Unë kisha isha shumë frikë nga një, se i të mati të orshen ishim bashkë shumë i ngushti i Manku Kaleshit të famshëm, sepse shpia ti ishe ka shishpistime në kohën e Kominisë. Manku Kaleshi ishe Manku Kaleshi ishe komandanti i gjendarmërisë? Jo, ishte spioni kështu, jo gjendarmërisë. Jo, ishte kështu agjenti kryesor si gjendarmërisë, mirë që është gjendarmëri, po ishte ai spion, po. Edhe jo, u Kaleshi nuk thash, man tjetër që është në filmin e prefektit të këto. Shqe Sharak ishte i njohur në Tiranë, ndihte shokët, ishte shumë i ekët. Edhe ai ka kontrolluar 7 herë në shpinë time, drejton të ato se ishte një spion në rrugicën time. Ka shi aty që duket dhe vërtet në shpi shkonin kurierët, kanë shkuar kurieri Elbasanit i Korçës, aty flinin, i priste nëna e tjera këta. Por, mos kalojmë në gjera tjera, të shi e kisha të kjo e kontrolit, pash që ishte Said Mati, por nuk më edhe më njiste se unë me njëherë u bëra si një shërptore me qamije, me përpashtë edhe si budolaqin qik, në më thënë edhe laja ato qimente, shkallet e bërtisja, ju fusja letër që pupu më shkelet e shu, më shkel këtu, sa njëri pas edhe ikë më i taralak e tha. E këshu kontroluar në te po. Po të ishte e mberi aty, do bësh, ja, do më thënë një masakër e të mërshme, se në fakt nuk ishte edhe nga të ishje në shpine motës e mërë tjetër që ishte, do më thënë, e mbrojtë në një pikpon, po ja kishte raste që kontroluan komplet ata, nuk linin pashu. Rasti dytë është në shpine një ruze dhe malofrashtit, to antifashistë, aktive shumë që ishte, kjo malofrashti ishte zjedur dhe në këshilë, edhe në këshillin e Tiranës drejtonte. Aty më gjeti, aty prapo vesha unë si një punëtore kështu. Edhe mora fëmijën, kishte një fëmijë të vogël, edhe e piskoje të qanë të fëmija sa ato thani qërojë që këtej, e shkova në fund të oborit, ka qenë një shpi prapa kryeministrisë të në tanishme. Edhe kështu që shpëtova dhe në këtë, kur pas lirimit, këtë vajzën të rritur e takova në një mbledhje të vajzave universitare, ishte mbledhje që kishim bërë shumë. Edhe ajo mu afrua, edhe tha jam vajzë e ruzës, nuk e di se kishte emri. U, gëzova e përqafova, më falë sa shumë të kam piskuar, sa shumë, më ka treguar më muaja, sa shumë. Ishte një vajzë universitare, studente universitare. Ajo do të falë dhe pa tjetër të kështë e zonjë? Edhe kështë. Dhe më tënë, desha të mos i kaloj këto dy raste. Ta shi një tjetër që bim vazhuan. Kam traktin e parë, si e hapa traktin e parë, po në 21,
edhe aty na qëlloj diçka. Në trakt i parë në 41 do t'jepesh natën e vitit të ri, ditën në prak të vitit të ri. Edhe morëm unë me një shoqe tjetër, Justina e thoshin asaj, Flora pastaj që u bë e shoqe i Merdeshnicës, e shkuam, mirë po provo ta fusish në nderë, ishte kishte trak, kishin shkuar tjetër grup. Provo në një rrugës tjetër, edhe ato do më thëmë kishe, atër e shtë bëjmë, morëm një zonë tjetër, hajtë provojmë këte, na pisha i thonë të posta, të rrugë, të pazari Avni Rustemi, edhe provo, ajo mori një kra, unë një kra, po ajo në një rast duke futër atë fështë, hapë dera, edhe i doli një person, ajo pasë i ku vrapë. Ta shi, unë beta në qorë, ishë qorë sokat, beta thetë, që do këthesha po jo. Po që deri tim ishte se që bë me atë vajzën e me shoqen që iku, sepse ajo në shpinë e saj kishte ilegali, ishte ajo shpia ku kishim neve arkivit. Edhe që e kalova unë aty, atë duket se unë në atë shpi u kap arkivit atere që në 21, ku humbën proces, ku nuk ishim më proces, edhe gjetën dhe një listë të antarëve të parë, ku isha edhe unë, edhe në basë të saj më dënuan 13 vjetë burkë. Në munges. Në munges, natyrisht nuk më kapën dot, pastaj e plotsoj Sali Berisha, kur më burgosi edhe më dënoj me 11 vjetë burkë, edhe ku edhe prindrit e mi u internuan me atë vetë vendim. Pastaj kishte dokumenta, kam ato dokumenta të armikut, ju e keni ato unë u adhash, ju e kam bërthuar dhe në librin e fundit, që janë të armikut tërë të shkruar konkretisht, që më kërkoni ku nuk më kërkoni, sa deri edhe në strugë, dhe më thëmë përtej kufirit, sepse atëhere ishte hapur kufirit, si që pas Shqipëris madhe, edhe naturisht edhe ato nuk arritën, të më është, po ja vetëm më dënuar. Pasaj, ndodhi në katër shkurt, një dy fjallë, shumë e rëndë, që shumë e rëndë rasti. Kush e bëri në katër shkurt? Katër shkurt, ja pikërisht e bënë ata, jo, natyrisht, në ato hijen e Gjermanëve, gjithë këto kaloshët e këto bajraktarët e veriu, dhe më thënë, që morën hodhë në qika të ere. Dhe më thënë, duke në njën e tyre. Gjellar Saravec ka thot që nuk ka marrë pjesë në tyre. Gjellar Saravec ka thot që nuk ka marrë pjesë në tyre, sepse e mërimin e ka marrë 2 ditë në vonë. Jo, po ishte Gjevdet Doda, si i thonë ati. Fer, Kosovar. Edhe kishte e bëri me mercenarë. Gjefer Deva. Deva me mercenarë Kosovarë, konkretisht. Ato kontroluan në këtë natë, si që më treguan pasaj, kontroluan shpinë time, me një hashumë, poshtë në një bodrum që kishë organizuar në natime, po që nuk ishte hyri nga jashtë, nga si për nuk duke se kishë bërë një ashtu, ishte vlajtimi së murë edhe një kurier i Elbasani që u vra më vonë kadri më zyri. Aje, do më thërë në ty, nese rëmbyë në radio në ashtu edhe djane që rajtim, po që ishte si vlajtim se rinde kishë rritur në natime, ishte jetim, e vunë në kryet të rrugicës, e vunë në me shpatu dhe në mund. Edhe do ta pushkatoni, si shpushkatuan 84 veta. Edhe, po aji është i ishte tipi zgjuar edhe shumë shakagji, të më thënë shumë më ishë zgjuar, edhe i tha po dalje, tha se më parë unë jam musliman, tha duhet të bje në shahadet, si që i thonë ta. Edhe filloj e ato, bismillaj, asho. Aji hapi sytë mercenari, dhe tha se i dinin, i kishin gënyër, i thoshe, janë serbë këto. Shqiptarët që luftojnë sot, komunistë, serë. Edhe aja i tha ati shefit e ti ma lërë mua këtë se ta qoja ti këtë arestuarit. Se arestuarë, gjimnazi i Tiranës të asaj kohë, unë bush me të arestuar, përveç këtyre që pushkatuar. Arestuar me qindra vetë. Kështu që ishte, po kurse unë, atje ku isha ilegale, mora vesh këtë gjëndje, në më thëma sa. Por pas dreke unë kisha një mbledhe me ashtimtare antifashiste. Ishe caktuar më përpare, im lithja ko pas ko e unë. Edhe vendosa të shkoj, shokët nuk më linin, si do të dash në këtë, ishte shumë acaruar gjendja. Edhe kjo ishte kretë matanë sheshit Skënderbej në rrugën e Kavajës, si i thonë.
Edhe jo, me gjithë ato u vendosa që të mos ulesh ajo, do më thënë neve nuk na poshtë, do më thënë një masakre këtilë. Edhe i hipa një karoce me kalë që është London, si që ishin ato ko, se në këm, edhe ishte më larkë, po edhe të pak të pajton. Pajton, po, pajton, edhe shkova, edhe ajo që është prandaj edhe dua ta tregoj, ishin të tëra prezent, do më thënë, dhe ato nuk ishin të tëra, nuk ishe komunisht, ishin të tëra antifashiste. Edhe shpilova të mbledhe. Kurse pastaj në dola partizane, unë duat të ashtu, kalova në përmet, panarisht që thash, përmet, pastaj hipa në Zagorije, gjitha atje isha caktuar të punoje në Zagorije. Sistre im banoje kënë i vani ishte fshati i Vito Kondit, thosha atë Vito Kapur, po. Edhe kurse me punë isha në Shepur, ku ishte shtabi i zonës Vlorë Gjirokastrës, të më thënë, Seline kishtë. Dhe pranë saj ishte misioni anglesë që ndrejtosh nga një major Tillman, e qënë, Bill Tillman. Ta shi, unë të regoj vetëm këtë, atë që thashë që pari, duhet të regoj të episodin me këtë, se këj pranë Selisë të i shpisë të ti kishtë ngritur një qadrë të bardhë. Edhe këto i këshiloni që ta të mos e ngrinte këtë sepse mund të biten shumë nuk. Jo, ime, në atë kohë që dua të tregoj, kishte ardhur aty nën kolonel Lik. Domethënë ky ishte shefi i seksionit të Shqipërisë në shtabin e MZ-ut, aleat të MZ-ut. Dhe ishte kishte në Shqipëri për të ndjekur punimet e kongresit të përmetit, që atë nga jashtë se nga brënda ato nuk morën pjesë. Dhe pas kongresit kishe artë të këj miku i tia, të i Shepër, i bitë në rrugë dhe ande, edhe që të priste sa të vite në ndesja në Vlorë, që ta merte për ta quar prapë në misionin e tia. E këj ishte likë në në kolonere. Dhe atë natë erdhen aviacioni nazist, që për shtabit, të më thënë kishte informata ku ishte shtabi, qofte dhe shu bëri hodhi sa bomba, neve unë me gjithë shoqet kaluam një natë në një shpigë, shu natë rinore, shumë të lezeshme, gati gjerë në mëngjes pa fjetur, kurse, kur e ndijuam ato të rinë, dole, mu fshem, kur pas një qika i bëri një pik hjatë avioni, bi qadrë edhe e bombardoj, Breshe. Edhe kur vemi pastaj, ose kur iku uturima e avionit, shpet zituan që anjau atje, ishte vrarë kë miku Lik. Lik. Nuk e majmë në të emrin. Po, më duhet në të përmundin në këta në këtime. Këj shefi të dhe ishte shef i seksionit shqiptar në shkabit. Po, që kështë gjuar aji nuk të ndodhë, thekë? Po, që kështë gjuar për atë këshillën që i dhatë ju për qatë? Jo, unë që dha këtë të shtabit, të thonë shtabit, unë nuk këpata lidhe. Të tjerë. Po, shtabi gjithë një që kishë kujdes për ato, se kishë bërë jo kjo e kishë bërë i kishë atu pra në shtabit. Edhe kurse i që lojti e atia, që u vëra aty. Pastaj është një tjetër gjë, shtabi u detyrua të shpërgule, të dyndes, kur i thonë, me arme dhe me depozita për të vajtur në një vënd tjetër, që e ndoqja dhe unë në një mashim të gjatë, ishte operacioni qershorit vazhdonte, u rrethuam në një vëndeve, aty në një pylli derit të thoshte, 24 orë dhe e më pangëra në gjë, edhe pastaj, kur thyje rrethimi, punonin lufton të brigada 8 e repartë tjera se majmën, duhesh të bënim të hanim diçka se ishim të urritur. Edhe bëj, ishte, tha shoqe, me mua ishte edhe një Nebahet Bakiri në Gjirokastra, shoqe tha, na bëni një ashtu, ishte një qullë që shqiptar, më shumë i fukareve, që qëndit rish kishte shumë e ora, një mëmëlike, një vëndit krajini thosh mëmëlike, ka qamak, dhe Dibrani thosh më bakërda. E kam dëgjuar tjetër e mërë Macedonia ose Dibra që e përdorë. Kjo Kosova që e përdorë. Shë keni qëllonu? Edhe, jo në luftë. Me arë po, kam qëlluar, si bëllu një shane. Jo pra jo, këshu direkt me armikën nuk. Po, kisha një automatik që shumë. Ja, të shkënduket, anglesë është shumë i letë,
ka ato, si thonë, të plumave, kisha dhe një revole, të dyja ishin engleze këto. Por më pyete, a? Kishë luar vetëm kështu për shojmë për qef, për jo në luftë. Për qef në pezë, e vetëm e herë e parë, që bërë një qitje me Abaskupin, e kam shojtër në një libër atë tjerë, edhe u muam për qëlloj se ma të reguan se si di, unë me qëtësi të më thënë, qëllova në gurë, kurse Abaskupi jo. Edhe pastaj bërë histori i Haxhilleshit këto, janë holësirat të tjera plotë këto. Që këtej pastaj, unë shkova në Shqiprinë e mesme, prapë këtu të them diçka për luftën, që jam shumë mirë njose, se mua vetëm lëjeta partizane më bori të njohë më shumë se gjysmën në teritorit të Shqipëris, në Shqipërinë e mesme, në më thënë Elbasan, Durrës... Ne sot i themi fushat elektorale, kse? Eh? Sot i thuet fushat elektorale, kse? Pasaj shkova këtu, këtu jam në Bizësh, një plaj ku aleatët të hitnin mjetet të tyre, kalova në Martanesh, shkova në Dibër. Okej. Në Dibër, pasaj erda më vonë u ktheva në Berat, por në Berat nuk isha më, nuk arritë në mbledhjen e këshillit, ku zgjodh qeveria. Pasaj nga Berati në Tiranë. Mund të them, unë si gjyshe e ngeshme, ullur në koltuk për para ekranit të televizorit, shohë me një kënaqësi të veçantë, zhvillimet e reja, lidhur me vajza shqiptare, me gratë shqiptare, veçanërisht në disa fusha që duket zhvillimi edhe i kënaqëm këti zhvillimi në vazhdim të viteve që shkojnë. Sidomos në fushën e arsimit, në fushën e ekonomisë, në fushën e artit, në sidomos pikërisht në fushën e medias, të më thëmë në ekran, në televizion, si gazetare, jashtëzakonisht ka ndryshime të theksuare dhe shumë të kënaqshme. Me këtë rast unë do përmendja edhe lidhur me emisionin tuaj, të më thëmë që është një nga jo vetëm tuaj si i veçantë i këtyre intervistave, por dhe si Ora News, të më thëmë ka ndiqet me seriozitet. Më pëlqejnë shumë emisionet e Ilva Tarës, që tregon që është një gazetare, profesioniste, politikane, si të është nuk është politikane në kuvënd, por më mirë është aty ku është. Edhe, ose ajo thash për një emision natën vonë, që unë e ndjek zhornatës se e lë mbyllë televizorin edhe shtrijem, si të është në orë, natën vonë, që e qojnë atë shokët. Në më thënë është shume, edhe simpatike, por është shume mënshur në mënyrën se si i bërë pyte dhe është interesante. Po këshu edhe përgjësish për emisionet që jë. Falenderit. Nga më seriozet. Falenderit, du t'ja përcjellin kolegeve këtë. Mirë, këzi. Baruam, zoj? Baruam. Falenderit që ishit në emisionet tim. Eska përse. Të nderuar të leshëkus, ndoqët një intervist me zonjën Nexhmie Hoxha. Ky ishte emisioni im për sot, miru pafshim nga Roland Qafoku.